Përshëndetje të dashur miq, mirëmbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin ton. Mirëmbrëma sërish, mirëmbrëma të dashur miq, të dashur dëgjues dhe të gjithë ju që jeni afruar pranë këtij ekrani të vogël për të ndjekur emisionin e radhës. Dhe emisioni ynë, Ora Poetike dhe Eja dhe Ti, tregon një prau, ka zgjedhur pikërisht ftuarin e radhës, të cilën unë me shumë kënaqësi do ta prezantoj përpara jush, një biografi të shkurtër të tij. Duke qenë se është një figurë multidisiplinare, le të themi, ka shumë gjëra për të thënë. Kemi shumë gjëra për të diskutuar. Kemi shumë problematika të cilave sot nuk pretendojmë të japim zgjidhje, por do të japim formën tonë, atë që dimë të bëjmë më bukur. Sot i ftuar, sikurse edhe kam njoftuar sot në emisionin Ora Poetike dhe Eja dhe Ti, tregon një prall. Është një krijues, një shkrimtar, një publicist, një gazetar, një mësues, një intelektual, një akademik, i cili ka pranuar ftesën tonë për të qenë pjesë e këtij emisioni. Dhe un kam kënaqësinë ta kem pranë sot për ta zhvilluar në të gjitha ato skutat e krijimtarisë së tij dhe jo vetëm, sepse ai është edhe një studiues i gjuhës dhe letërsisë shqipe. Andon Nasi Andoni, lindur në 16 gusht të 1958-s. Filloi punë si mësues në fshatrat e Librazhit dhe punoi deri në vitin 1996. Për 3 vite me radhë punon si gazetar në revistën Art të Ministrisë së Kulturës me kryeredaktor Vath Koreshi. Nga viti 2007, për gati 8 vite, drejton gazetën Mësuesi si kryeredaktor. Në 2002-2005 drejton revistën Arsimi Sot dhe Nesër. Boton librin e tij të parë me tregime në 1987 dhe për gati 30 vite boton dhe 11 libra në prozë, vëllime me tregime, dy romane dhe një monografi për Kost Çekrezin. Kohëve të fundit, ka dalë nga shtypi Botimet Naimi, vëllimi me tregime e Puthura. Është pedagog i jashtëm në Universitetin e Elbasanit. Në 2023-in, boton monografin Rrëfej Sotir Andonin. Pra të dashur miq, një biografi e pasur me aktivitete, me larmishmëri disiplinash që ai ka eksploruar dhe ka zhvilluar në gjithë jetën e tij dhe vjen sot për ne për të na dëshmuar që njerëz të tillë kanë dhe modestinë dhe fisnikërinë për të qenë pranë Radio Shkëlzenit. Të dashur miq, në valët e Radio Shkëlzenit, të cilën ju mund ta ndiqni përmes platformës Shkabaj ose në Facebookun e faqen zyrtare të Facebookut të Radio Shkëlzenit, apo në faqen zyrtare të timen të Facebookut, apo në wallin e të ftuarit ton, nëse kemi miqësi të përbashkët, ju ftoj ta ndjekim sot intervistën jetësore, të cilën unë kam kënaqësinë dhe kam menduar të ndaj në tre pjesë: jeta e tij, krijimtaria e tij letrare dhe figura e një intelektuali i cili ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, duke qenë edhe pjesë e instancave të larta të Ministrisë së Arsimit. Kështu që Andoni është këtu me ne. Le të provojmë nëse e kemi pranë në dëgjim. Mirëmbrëma Andon. Mirëmbrëma, mirëmbrëma. Mirëserda. Mirëmbrëma gjithë dëgjuesit të radios Shkëlqeni. Kënaqësi për mua të jem pranë jush. Në fakt, kënaqësia vërtet që është e imja, sepse, si që thash, jeni një figurë i cili premtoni shumë për t'i dhënë dëgjuesve tanë dhe njëkohësisht një kënaqësi e madhe që unë të kem kaq pranë një figurë i cili letërsisë i ka dhënë shumë dhe për më tepër që pse jo, vjen edhe nga një dinasti e letërsisë. Zotja Andon, ju jeni nga Devolli, më sakt nga Zicishti, për cilën nga shumë intervistat tuat unë kam parë që ju keni një krenari të jashtëzakonshme për fshatin tuaj të vogël në Dukje, por me një famë të madhe. Kjo famë ju ka ardhur nga fshati, apo ju ja keni rrëmbyer fshatit këtë famën
Dhe ja keni çuar për para atë. Pse është kaq i famshëm zyqishti? A mund ta ndajmë këtë bashkë me dëgjuesit tanë? Moza, kjo është një pyetje shumë e bukur dhe falenderoj nga zë. E di pse, sepse kam menduar shpesh gjithë këta njerëz, jo vetëm muzikisht, por edhe kudo ku janë, që jetojnë në Shqipëri, i kanë dhënë më shumë emër vendlindjes apo vendlindja ju ka dhënë këtë vendjes dhe emrin Pikërisht. e pas. Dhe unë mendoj që me sa duket të përbashkojnë të dyja. Nuk është kaq e thjeshtë sa të ndahen me thike që këta njerëz për të shqiptarë i kanë dhënë emër vendlindjes, apo vendlindja ju ka dhënë këtyre njerëzve tagrin e vet, ndjesi të kulturën e një bashkësie njerëzish që kanë jetuar atje prej qindra vjetësh. Dhe besoj se janë të dyja gjëra që shkojnë njëra pas tjetër se të shkojnë dora dorës. Në rastin e zyqishtarëve, është ajo që thoni ju që vërtet zyqishti është një oaz i vogël, një oaz i bukur që për çdo njeri mesa duket të vendlindja është e shenjtë dhe e çmuar, por për ne edhe për mua personalisht vendlindja është një gjë e pakrahasueshme me asgjë tjetër. Sidomos, do të hap një paranteze në moshat të tilla tani siç jam unë, që kam dalë edhe në pension dhe nostalgjia e rinisë e kohëve të para është e papërsëritshme. Në fakt dhe unë do të ngacmoja dhe do të thoja, përse është kaq vendlindja për këdo shumë e dashur edhe është pika e referimit që e lidh me gjithë zhvillimin e rritjes dhe personalitetin pse jo të ti. Çfarë ju ngacmon kaq shumë kujtimet e fëmijërisë, ato çapkënllëqet që bënim në atë kohë, apo ato pengjet rinore që kemi lënë rrugicave të fshatit? Si, domethënë Absolutisht, absolutisht, për të ngacmuar pak, sepse kam parë që krijimtaria jote bazohet kryesisht mbi fshatin e Ziqishtit. absolutisht është e vërtetë, shkoj ku shkoj dhe çfarë bë që bëj, erë pas erë shkoj dhe marrë nga një trasë, si të thuash me muzë dhe vje me kthejnë të në tiratë, në të shkruar të këta edhe në letër. Kjo është një vërtetë e madhe. Dhe besoj nuk ndodhë vetë motë, po ju ndodhë të këtë shkrimtarve dhe poetve që janë të lidhë me bëndësintje. E di pse moza, sepse ka një sekret fare të vogël që për këdo që e ka kaluar, sidomos fëmijërinë dhe rininë, në vendlindje rinia dhe fëmijëria janë të papërsëritshme. Nuk mund të kthehen më. Sido që ta kesh jetuar në kohëra të vështira, në vuajtje, në mjerime, në pogot, Është e vërtetë. është më e papërsëritshme dhe ajo nuk kthehet më dhe prandaj nostalgjia për rininë dhe për vendlindjen janë të jashtëzakonshme. Është edhe një Po gjurmë pse? shumë domethënëse për gjithë formimin tonë, sepse krijuesit Absolutisht. shpeshherë muzën e marrin pikërisht aty, tek ajo gjurmë e fëmijërisë. Ndonse në dukje e vogël, por ka shumë pasuri brenda. Unë këtë e kam parë edhe në Absolutisht, librat e po. tu. Do të tregoj një gjë të vogël. Njëri nga këta personalitete si qishtare që vërtet i ka dhënë kulturës edhe kombit shumë, por që por fat të keq ka ngelur akoma në hije, Kos Çekrezi, për të cilën unë kam shkruar një Po, ju monografi keni për bërë të një vjetër monografi së akademikën, fundmi. me të cilën jam dashuruar shumë, jam lodhur shumë, por edhe jam kënaqur shumë. Ai në një nga gazetat e tij kur i pyetën në 1925 që pse u ktheve në Shqipëri, ti ke qenë pedagog në Universitetin e Amerikës në Columbia University, jep një mësim, ke qenë një nga figurat e larta të Amerikës dhe u ktheve në Shqipëri, dhe ju tha, më merë mali për vëndlindje, por vëndlindja, ju tha në Çekrezi, nuk është në konceptin tim mali e fushat dhe gurë, por Por janë dashuria për kujtimet. njerëzit me të cilët, ke jetuar dhe ke bashkëjetuar. Kështu që vendlindja të lidh me njerëz, të lidh me kujtime, të lidh me lloj-lloj fije të tjera të padukshme që e bëjnë jetën e njeriu të aktive. Pra, ti andon do të thuash që Zicishti është akoma ai binomi shumë i dashur joti, prej nga ti frymëzohesh. Unë kam parë që aty ka njerëz dhe personazhe të gjallë, real. Njerëz të cilët frymojnë akoma apo kanë qenë pjesë e rritjes tënde, e fëmijërisë tënde, dhe ti i ke himnizuar dhe ti i ke dhënë gjallëri edhe një herë që ata ndonse mund të kenë harruar element caktuar të fëmijërisë tyre, të gjejnë veten në librat e tu. Si është ky raport i yti ende me këta njerëz, apo emigrimi ka bërë të tyren dhe i ka shpërndar? Si kthehen ata pas kaq shumë vitesh? Si është qasja jote me këta njerëz? E vërteta është moza që tani vendlindja zyqishti kanë mbetur paksa në minorancë në kuptimin e popullimit edhe të njerëzve, sepse në këtë hapje pas viteve 90 dihet që njerëzit
morë fluturim drejt jetës më të mirë, drejt vendeve ku gjenin një loj aveniri më të mëdhë se sa që kishin pasur kohë më përpara. Por, pa e haruar dhe në gjindje, sigurisht. Ne të një në gjindje shkojmë shpesh, në shkojmë shpesh. Një në 2-3 javë, jetë një ditën e shtune, kam të mbëndi që të shkojmë prapë. Por, pjesa tjetër e emigrimit që ka nikur larkë, ata kthehen për fuese se rrav, një në vit, dhe në vit, vetëm kur kemi fest. Por, për sëri nuk e harojnë. Kam vërre që në krimtarin të ndë, ti e ke ruajtur mirë edhe dialektin e zonës. Nuk të frikson kjo që mund t'i mbash larg një target grup të caktuar lexuesish të cilët lëvrojnë gegrishten dhe pastaj tek to skrishtja kanë vështirësi për të kuptuar pjesëza të ndryshme siç janë disa pjesëza dialogjesh këtu me nënën, apo ke dashur që ti nënën ta sjellësh original ashtu edhe me shprehitë e saj? Kjo është një pyetje shumë interesante, në fakt, më ka shkuar mendja dhe më di mendje dhe njerëz, kolegë të mi, apo dashamirësit e mi të letërsisë, si të mos nga këta ustalarët që unë i kam pasur miqë, si që përmëndi të Vatin, apo Teodorin, apo këta të tjerët më elitë dhe që kanë qenë moshat e me më dhe se unë. Do t'i prejkim, pak nga pak. Që të bëhesh një shkrimtar mbar gjithë përfshirës, duhet do mos do që të kesh një gjunë sa në komunikative edhe me pjesët e tjera. Por unë, me thënë të drejtë, nuk e kam qarë kokën shumë dhe kam betë besnik i kësaj treve, sepse mendoj që në letërsi ka vënd dhe ka në të sofrën e madhe për këto vënd që të ullat të fështuar. Ke dashur të jesh autokton në atë tënden, të ruash identitetin tëndë. Të punoj me atë kazën e me atë shatë që aji ka më përqefe më përsakrë. Andon, unë jam mrekulluar shpeshherë në prozën tënde. E di pse? Ndoshta për originalitetin e saj. Ndoshta sepse nga njëherë kur proza rëndohet edhe me shumë figuracion, vjen pak e lodhshme dhe humbet atë fillin logjik të ndjekurit të ngjarjes, sepse si një lexues i thjesht, ti përveç kërshërisë që ke për të ndjekur figuracionin që shkrimtari përdor për të përhumbur në ato analogjizmat, shpeshherë e rëndësishme shumë është të rrjedhë ngjarja dhe ai të përfshihet dhe të mbajë të ngërthyer aty. Dhe unë këtë e kam parë në prozat e tua, për më tepër në romanin e fundit që juve keni botuar, dhe kam gjetur tek Epudhura. Dhe kam gjetur tematika të ndryshme, por që gjithçka lidhet me rrëfimet e jetës në fshat. Dhe aty kam parë dialoge mahnitse tuat me nënën, të thjeshta, por shumë hyjnore. Lejomëni që përpara se të vazhdojmë bisedën, që do të jetë një bisedë e gjallë jetësore, do të doja një konfirmim, ndoshta nga Agim Zeka, për të më thënë ose dëgjuesit, si dëgjohet Andoni në Facebook. Sepse mund të ndryshojmë mënyrën e komunikimit. Nuk dua që asnjë fjalë Andonit të shkoj pa u dëgjuar nga dëgjuesit tanë. Faleminderit. Jo, unë vërtet jam shumë e lumtur që të kam pranë, sepse ti je një figurë që ke dhënë shumë dhe shumë dëgjues ose lexues të kanë parë krimtarin, por tashmë do të bëjnë edhe lidhjen me zërin. Do të ishte mirë që lidhja të ishte edhe me figurë, por mund të googlojnë dhe mund të gjejnë gjithçka rreth krimtarisë tënde edhe kush është Andoni. Atëre, nuk e di, nuk po më përgjigjet ndokush, por besoj dhe shpresoj që është mirë deri në momentin që unë do të lexoj një fragment të shkurtër Andon që më bëri shumë përshtypje nga tregimi xhaketa. Faleminderit. Në vija të përgjithshme, ti mund ta prezantosh pak thelbin në mënyrë që kur unë të lexoj pasazhe, dëgjuesit ti vi sikur e ka lexuar këtë tregim. Ajo që duhet të them në këtë rast është të fakti moza që gjithmonë unë subjektet e tregimeve të mira i marrë një spunto reale që ndodhë vërtet. Pasaj sigurisht që mjeshtëria e shkrimtarit dhe prozatorit është për t'i vërë këmë ka dhe thotë shka si shtimin e ndërë dhe për t'a ndjeshë, por po thuaj se në të gjithë krimtarin time, në të gjithë tregimet e mija, në të gjithë ato libra,
Unë jam nisur gjithnjë nga një fabul, sa do e voskër që të jetë nga një stuntë që e ka marrë nga realitet. Edhe të këtë regimi, Gjaketa, vërtet, kisha një lojë ndjesjet të tiju dhe të vërtetë që ku shkova njërë aty dhe shikoja që në dolave në matë, atje të kërona e madhe, si që të minë e oda e madhe, nëna kështë renditur të gjitha robet e nevë, vezëve dhe motrave. Edhe me sa të duket unë me që vinja shpeshe më ngonte dhe një gjën nga fëmijat. Me luse shpeshe më të se, po leri këtu. I këtu në të keshë, do vishë këtu i veshë, i rinë droni, i bënë roba si të duashtë. Por unë pa e bënë në re kujdesin dhe kësa gjëje. Për në nësë funksionon kështu. Atëre, unë do të shkëpuz dy pasaje. Të fillimit se si vjen Andoni dhe ndihmon nënën në ato punët e përditshme dhe i thot: bidegët e kumbullës, gjysma e cilave varen mbi rrugë e pjesa tjetër në obor, tufa e bletërve zhurmojnë në një korr të sërmad, por ka qëmbël dhe butësisht sa të vënë në lehtësie për gjumje. Rri poshtyre dhe petlat e bardha shkunden mbi flokët e mi, mbi xhaketën ngjyrë kafe. Gjoksi më është mbushur me frymë. Dëgjohet shumë mirë në radio. Më thonë, okej. Zjatem dhe pres një degës me lule, por sa bëj të mbaj në dorë, i mbetet vetëm pistili i gjelbër sa një kokër spinaqi. Lëre kumbullën, mos u merr me të, hajde, lozenkën, na krasit cazë dhe ato trëndafilat këtu për para brebir? Bëra buzën në gaz. Ja, atë do filloj të parën, mama, i them. Mora shkallot e drujta që ngjajnë me një anë të madhe dhe hipa si për tyre. E dua shumë hardhine o borit në shpinë e fshatit, është e vjetër. I matë e mbolli kur unë dhe tim vlezër ishin fëmi. Pastaj, pas 2-3 motesh, ja bëri një vetullore me gurë dhe dekët ja hodhin biçatin e hajatit, ku nëna piqte lakrorët dhe mbanin veglat e punës dhe velurat e vjeshtës. Tani, pas 50 e kusur vitesh, dekët janë shtrirë mbi një tend të shëndosh me drurë dhe furka ahu të lidhura me tela. Vjetë që i krasit e ti, plot rushbën. Dë fuqi plot. Par vjetë që i krasit i gjika, hiq fare. E mbajnë edhe si usta këtu në fshatë. Krak, krak. Këngëzimi i gërshërës. Sytë më lotonin nga dielli i pranverës. Ke dorën e mbarë ti birë, birë i nënës ti, prandaj, qeshja. Ajo e dinte fort mirë se ku unë me zanat mësuesi e ku gjithë ka agronom për punën e krasitjes, por më bënte qefin. Edhe par vjetë unë i preva mama, o, qneore, zbrisja të ndroja vëndin e shkallës, ajo ulej aty ulej dhe mblith e lastarët e prerë të ardhis, këpuste lule, aguliche dhe manushajqit e mbira rësavlis dhe i fuste me kujdes në një mbajse me frontën bronzë. Ndzora telefonin dhe i tregova foton e dy viteve. Ja, në 4 prill kam qënë për vjetë, ta shi jemi 7 prill. E, dofta. Qesha dhe shtrëngova në kra, ul dhe mblith të kleçka. Pra i të silë, ka që mbëllë dhe ka që ngrotë. Sa mua më erdi për para syve në najote, edhe ti në majtë shkallëve që ndimoje nënën dhe që ajo të bënd të qefin, të bënd të qefin ty që ti ti bëje akoma dhe më mirë, sepse kështu janë nënën. Edhe pastaj, dhe një gjë e fundit, do të marë pasajin e fundit të tregimi Gjaketa, ti fillove të dyshosh që pse nëna ta mbajti xhaketën. Por emigrimi i ka bërë nënat të jenë më të ndjeshme se sa natyra dhe Zoti i ka bërë të jenë të tilla. Nuk ngopen me mallin e fëmijëve. Dhe ti e ke pasqyruar kaq të dhimbshëm këtë pjesë, unë emocionohem kur e lexova, sepse këtu fillon me një pasazh që ti vjen dhe një ditë pasi ke qenë aty i shqetësuar që mamaja të mbajti xhaketën dhe ti e quajte këtë si një akt kleptomanie për të thënë që wow, po kjo çfarë bëri, mos i ka filluar ndonjë sëmundje neurologjike dhe po shfaq një problem të tillë dhe i shqetësuar për maman si i vetmi i mbetur këtu për të kujdesur për shëndetin e saj fizik dhe mendor, kthehesh dhe një herë lë familjen që sapo kisha ardhur dhe shkon tek mamaja në mëngjes me një herë dhe i gjen në atë dialogun midis burrit dhe gruas.
Eh, mori zi plak, do të merimi vesh me të shkrojtur me copa letra, se të dy nga veshët pupu bëm, i thosht e shpesht i mati duke qeshur. Ullur në gjunj me kurizin këthyre nga shkallët, kishte marrë në duar një trikoleshi të tim vlaj, Thomajt. E mbajta mund se na e kishte bërë vet nga një e tillë me shtiza vite më parë, e afroi të hundët, e mbajti në gjoks shtrënguar, pastaj e afroi sërish mbi fytyrë. Sa më ka marrë mali, mor biri nënës, për aromën tënde. Val, do të shohem edhe një herë? Larg ajo e shkret Amerik, larg, qante dhe dëneste. Zërin ta dëgjoj dhe fityrën ta shoh, po erën, erën, erën tënde. Unë bështeta në parmakun e shkallës dhe në përlukthin e fityrës, më rëshitën lot të nxehtë. Pastaj mbi faqe, nuk më shihte më. Ishte kthyer nga lindja. Këmbana e kishës ra tri herë. Bëri kryq. Biri mamas, bir, ta kam harruar aromën. Lëvizi hija ime dhe ra në derën e hapur. U kthye vrik. Oj, po ti mor bir? Hapa krahët dhe nuk e lash të fliste. E shtrëngova fort, fort, aq fort sa i kërcitën kockat. Fliste, pyeste, habitej. Më bëre me ragdje dhe... Oj, mor biri nënës, këmbana ra sërish. Mbi krevat kish nxjerr rrobat tona, të Thomajt, Vasilit, Nicës, Timet. Mua më ke afër. Dhe sa herë të duash, do të vi të më ndjesh aromën. Mirë, sa herë të duash. Qante e dridhej në gjoksin tim. Tring, tring, tring. Këmbana e kishës së meshës të së djeles. Andon, a nuk isha të drejtë të mrekullohesha, të emocionohesha? Në të të pregoj një gjë, do më thëmë që e përmënde këtë. Atë natë që kam posuar të regimin, po? Edhe më mërë të i vla duke qarë që nga Amerika, i me motër duke qarë që nga Greqia, këta shna përën, më shna përën, në le pa gjumë, që i të nga përën. Uja, kjo është letërsia, kjo është... Jo, është edhe vërtetësia e të shprehurit. Ti ke një rrëfim të pastër, të sinqert aty brenda, që vërtet të emocionon dhe të bën diferencën. Kjo është ajo gjëja që vërtet mua më ka impresionuar ku kam lexuar librin tënd. Falenderoj dhe dëgjuesit tuaj kudo ku janë që na ndjekin. Andon, emri, mbi emri yt më sakt, lidhet me një emër shumë të shquar në letërsinë shqipe të shekullit 20. Dhe ai është pikërisht Sotir Andoni. Cila është lidhja juaj? Sotir Andoni është xhaxhaj im, domethënë. Si ka ndikuar në frymëzimet e tua që i vogël? Po, ai ka ndruar jetën në 2003-shin, por siç e thatë edhe ju që përmendët, është një ndër, siç quhej edhe në atë kohë nga kritika, tregimtar safi. Do të thënë Sotiri u morë në tërë jetën e ti vetëm e prozë me tregime, edhe lepse ishte një shkrimtar autodidakt, a ishte i pashkollë, nuk ishte mbaruar në një shkollë, vetëm një shkollë të thjeshtë, në vitet 30, dhe jetoj në kohë që gjatë gjithë kohës, pastaj emigroj në Amerikë si që gjithë shqiptarë, dhe të mbroj jetë aty në 2003-shin. Por me Sotiri nuk kam pasur një mërdënje shumë të ngrohtë, sepse aji mesa duket më ka futur në të hudhën e letërsisë. Për herë të parë, ku shkoja në Korçë, se ne kemi jetuar në Ziqisht, por ata në Korçë, edhe unë jam moshatar me vajzën e ti, me Flanikën, dhe kishim një bibliotekë të madhe, çuditërisht shumë të madhe, që për ne të fshatit ishte një luks i madh. Edhe unë atje kam marrë për librin e parë që kam lexuar tek Sotiri, kur kam qenë rreth 10-11 vjeç, më kujtohet si tani titulli, Vitja në Najevi në shkollë dhe në shtëpi. Sigurisht ishin libra ruse, të asaj kohë me shumicë, por mua më kanë mbetur në mend ky titull sepse ishte një nga leximet e mia të para që më futi pastaj në dëshirën për të lexuar më shumë dhe për të krijuar. Atëherë le të themi ka qenë edhe një lloj orientimi për frymëzimin tënd, apo jo? Sepse dhe ti pak a shumë ke të njëjtin stil të të shkruarit, atë rrëfimin e pastër të jetik. Absolutisht po, dhe Sotiri ishte një rrëfimtar në kuptimin kur tregon të histori rë, ishte një rrëfimtar i klasit të parë. Rrëfente ka që bukur sa që dyshoj
dyshoj si ai edhe unë, do më të hap një parantezë, dyshoj nëse i shkruajmë atë që kur sa çitim ti Rafim. Edhe unë mbaj për një rëfimtarë sa fi në kuptimin e muhabetit dhe kur bëjmë e shoqërin. Pra është një lloj talenti i lindur që të tregosh, të rrëfesh gjërat e bukura. Dhe sot i ishte i tillë. Dhe përveç kësaj, në lidhje me një gjë tjetër që nëse do kishte qenë poet edhe unë do të isha bërë poet. Por me qenë se ai ishte një prozator i tillë, rrëfimtar dhe mua më ngjiti kjo gjë dhe gjatë gjithë jetës time pastaj jam adresuar nga tregimi dhe nga rrëfimi. Megjithatë nuk çelon as tek poezia. do ta spikasim edhe këtë pjesë, por pasi unë të kem thënë sa e sa pasionet të tjera të tua që janë për të eksploruar. Andon, sa i vlerësuar është sot shkrimtarin në Shqipëri? A ka të bëj qytetaria e lexuesit apo formimi i tij për ta vlerësuar një shkrimtar të vërtetë? Sepse me, në diënin time, pikërisht për këtë aftësi rrëfimi, pastërtie gjuhësore dhe thjeshtësie të treguari të magjishme jetësore të prekshme, të ka bërë që ti të renditësh edhe nga elita e krijuesve si një nga autorët më të lexuar dhe më të kërkuar sot në tregun e leximit. Si mendon ti, sa i vlerësuar është sot shkrimtari në Shqipëri? Moza, duhet të them një gjë që duke qenë fare i hapur dhe i sinqertë dhe ju në mendimin tim, në bindjen time, shkrimtari, ai që është shkrimtar me të vërtetë i mirë, sido që ti të puna gjen vënd edhe hapësira edhe të lexues. Do më thënë, nuk duhet që të bajmë stekën në lartë në kuptimin që s'ka lexues, s'ka lexues. Kjo është një realitet, është një vërtet. Si dhe mos të krenia, unë e shikoj se se kam dhënë mësime dhe në universitetet dhe në përshkolla dhe shikoj që interesi i rinis është shumë i pakët dhe i ullët. Mos hapim këtë tezë, tashi sepse interneti, telefoni... është një krizë e madhe në fakt, kjo. Kanë zënë hapësira të mëdha të leximit, kështu që ja kanë shtyrë në zgrip leximit. Por me gjitha të, unë mendoj që një shkrimtar i mirë, një prozë e mirë, apo jo një shkrimtar i mirë, do të them, por një letërsi e mirë, përsëri gjenë leximësit e saj. Jam i zhgënjur në kuptimin që politikat e shtetit janë të tila që nuk e avancojnë edhe nuk e rrisin apo nuk e shtyjnë në përmetutje në kuptimi pozitiv në këtë letërsi të mirë. Kjo është ajo që mua më dhëmbë dhe më bënë qudi, sepse duke e krasuar politikën tonë të librit me vëndes fqinë, qofte dhe me Kosovë, në Kosovë, në Maqedoninë, këto vënde financojnë për libri, më duke të pak e qudiqme. Po, nëse do të për mua mungesa e një kritike letrare, ka bërë që të ketë një prurje të madhe në tregun e librit. Dhe duke mos pasur një kompetencë kritike për të pasur lexuesi në dorë një libër cilësisht të kontrollueshëm nga një redaksi përkatëse, ndoshta bën që dëgjuesi, ai lexuesi të zhgënjehet hera herës për cilësin e librit që ka në dorë. Dhe aq më tepër nëse është lexues i ri, siç po ndodh me rinin që lexojnë shumë pak. Mendon ti që një kritik kompetente, gjithpërfshirëse, do të ndryshonte pak rrjedhën e përfshirjes edhe të rinjve tek qasja me librin? Më thashë, shiko, edhe në këtë pikë, do më thënë, janë i mendimit që sigurisht është gjithçka e pavaru, shkrimtari është i pavaru, kritiku është i pavaru, por një politikë shtetërore e përcaktuar mirë, edhe kritikun do ta bëjë të tillë që të angazhohet edhe të ketë qasje ndaj letërsisë shumë më pozitive dhe më dinjitoze se sa sot. Sot po të shikosh kritikët janë kthyer në ca njerëz që bëjnë çoka për një poezi, për një libër, duke bërë elogje, duke bërë punduro erashkën edhe tjera tjera, por unë mendoj që nëse këtu të ne ka kritikë, ka dhe ka kritikë shumë të mirë. Nuk është në rrasi që të përmën të emra për shumë, por unë mendoj që ka njerës që meren me kritikën, meren me letërsin, dhe më dhenë vetëm fakti që në njerë bëjnë që ka kotë së koti, duke talë nga vetja dhe duke dëmtuar vetën e tyre si kritikë.
por një politik shtetërore, një politik qeverisë së edhe ndaj kritikës nga Ministria e Kulturës, do ishte shumë më pozitive dhe do të ngrinte në një nivel shumë të lartë kritikën, dhe pasaj ajo duke u qasur ndaj letërsisë duke zgjidhur më të mirë. Për shembull, pa ju bezdisur, do të them vetëm një fakt fare të thjeshtë. Në bibliotekën kombëtare ka me qindra shtëpi botuese që marrin një SBN. Dhe do ishte fare normale pa e në skujt në qafë që për një libër vlerë kombëtare, vlerë kulturore, vlerë pasuri kulturore. E gjithë përfshirë një të kombit, pasuri, mundet që të kishte një shenjë zë përveç, i së bërës të kishte dhe një shenjë zë kudrum një shile. Që lezuesit orientoj që këtë gjë e kam parë dhe kritik të tjerë dhe në qonë se kjo ka këtë shenjë zë një shile, përveç i së bërës, atër e do të që kry është një libër me vlerë që duhet lezuar. Po e marë si një shumë. Po, kjo në fakt ekziston tek. Në fakt ky është një lloj orientimi për lexuesin, sepse për artikull shkencor tek citimet bibliografike të tyre shikohen sa viewers janë dhe orientohet kërkuesi shkencor drejt atij artikulli. Kështu do të ishte edhe për librin, nëse ky libër do të kishte një çek jeshil. Është vërtet. Për shembull, një gjë fare tjetër, pa ju bezdisur, pa u zgjatur. Absolutisht kjo që është një vlerë më shumë për ne. Pa mërzitur edhe dëgjuesin ton, por për shumë më kapë se biblioteka kombëtare të ngarkohet në raftën e mira libra që janë tavlerë. Që dikush një gjë që ka për dëshirën e vetë të publikoj një libra, le ta publikoj, por nuk kapë se të zërë vënd në fondin e bibliotekës kombëtare. E kombëtare, po. Dhe pasurisë kombëtare, ajo leta ketë atë libër me financimet e shtëpisë së vetë, ku një libër që fletë për fisin, një libër, nuk ka pse të ketë kaq shumë ngarkesë biblioteka kombëtare për të përzgjedhur vlerat dhe jo vlerat. Kjo është gjithë ideja që duhet të ndaj me. Ndoshta duhet jetë një politikë bërje tjetër. Ka ardhur koha që të ketë një orientim edhe për të gjithë. Po për letërsinë e të ri dhe andon, do me thënë krijuesve të rinj, duke qenë se ju jeni me përvojë në këtë fushë, çfarë mendimi keni? Më ke bërë një pyetje shumë të bukur. E di çfarë mendoj shpesh. Lexoj në këto rrjete sociale, edhe në Facebook, edhe në Instagram, lexoj poezi dhe jam i mrekulluar nga poezitë e grave poete në Shqipëri. Mm. Pa zotë se më mrekullon, dhe në të në fakti që ka një shturë krasht të talentuara të jashtëzakonshme që nësa duket, mendoj unë, mendimi im, nëse duket në këtë shoqëri maskuline, në këto 30 vjetët e fundit të çliruar nga këto vargojnë të e tradicionalizmit edhe e bajraktarizmit e mustaqeve e tjera tjera, unë shikoj që ka arru një prurje grash poete dhe shkëntare shumë të mirë. Ndoshta nuk është rasti që të përmend të emra. Më gëzon këtë fakt. Ka një shpurë të tërë që janë të jashtëzakonshme. Unë shikoj që janë përkthyer edhe jashtë. Po. Duke filluar ti nga më lejon të përmend disa emra? Po patjetër. Patjetër, mbase mund të kemi edhe pjesë e misionit, më ndihmon për këtë. Në kuptimin jo për reklamë, por e meritojnë vërtet. Qete Alisa Velaj, Elida Rusa, Ardita Jatru, e shumë të tjera, gratë të tjera të cilat kanë botuar librat e tyre. Dhe janë kthyer edhe në një krenari të letërsisë shqipe në prezantimin me botën jashtë. Edhe kritika vetë, edhe kritika jo, për dhe ajo e huaj i ka evidentuar dhe më kënaqet shpirti që jam edhe unë një pjesë e këti lloj vlerësimi të poezisë të tyre, të krijimtarisë të tyre. Të falenderoj vërtet, Andon, sepse vërtet solle një përgjigje të një pyetje që unë e bëj vazhdimisht e këtë ftuarit e mi. Si është poezia, si ndihet sot në letërsi, fuqia dhe potenca e gruas, kontributi i saj në letërsinë shqipe. Dhe ju sollët një përgjigje shumë të bukur dhe shumë më të konkretizuar. Jo, vërtet me dorën në zjarr, domethënë që vërtet unë e mendoj dhe jo vetëm thjesht bindja ime, por edhe në këshillat që kam me miq, me kolegë, me shkrimtar, me kritik, e pohojmë që të gjithë së bashku me një zë që sot tek ne ka gra që shkruajnë letërsi, shkruajnë poezi në mënyrë të jashtëzakonshme. Andon, do të më lejosh të ndajmë disa mesazhe që kanë ardhur për ne? Po. Dhe dua të filloj me Esmeralda Përleka, mirëmbrëma e nderuar, suksese. Faleminderit Esmeralda që jeni në të gjithë. Alma Mehmeti, një poete dhe krijuese,
multidisiplinare dhe kjo, si për fëmijë ashtu edhe për të rritur. Shumë interesante do të jetë ky emision. Teuta Shakiraj, suksese e dashur mike dhe përshëndetje miku ton të nderuar. Teuta në fakt ka shprehur edhe dëshirën e saj për të sill një interpretim që do ta kemi pas pak, të vetmen telefonat që do të pranojmë për arsye të ngarkesës që ka në vetvete ky lloj formati, i cili është i dedikuar tërësisht të ftuarit ton. Në këtë rast zotit Andon. Falendit, falendit, falendit. Ju Lisono, përshëndetje urime për emisionin dhe në veçantë shumë sukses të ftuarit në krimtarinë e tij. Faleminderit Juli, faleminderit që jeni në Falendit. dëgjim. Agim Zeka, përshëndetje moderatore Mimoza, Hoxha Agastra, përshëndetje intelektualin e devotshëm, zotërin Andon Andoni. Mirënjohje pa fund që ka Falendit. pranuar ftesën të jetë bashkë me dëgjuesit e Radio Shkëlzenit. Faleminderit. Kemi Renata Bardhi Dervishi, e cila është drejtuese e bibliotekës Universitetit Bujqësor të Kamzës. Bravo, Moza, faleminderit. Tosi Mira, mirëmbrëma dhe emision të mbar. Bore Sejdia Shkoza, mirëmbrëma moderatore, model, të uroj emision të mbar për ju dhe dëgjuesit urime për të ftuarin. Faleminderit Bore, faleminderit që e gjithmonë në dëgjim. Vera Gjonaj, moderatore e Radio Shkëlzenit. Përshëndetje dhe mirëmbrëma mike ime mrekullueshme. Të uroj për emisionin dhe për vlerat e tua profesionale dhe njerëzore dhe pranoni komplimentat e mia më të sinqerta si moderatore Radio Shkëlzenit. Të përqafoj shumë. Faleminderit Vera, solidarizimi gruas për grua është një forcë. Është një forcë e mrekullueshme. Bore Sejdia na konfirmon që dëgjohemi mirë. Teuta Sadiku është një poete, edhe kjo shkruan për të rritur dhe për fëmijë, përmetare bujare, e cila vazhdimisht na ndjek dhe sërish me bujarinë e saj shpirtërore është në dëgjim. Mirëmbrëma, po ju ndjek me kënaqësi, është një emision që promovon vlerat dhe krijuesit gjithashtu. E gjitha kjo është fal punës përkushtuar dhe pasionit të moderatores së dashur Mimoza dhe ju përshëndes. Faleminderit Teuta, do të jesh edhe ti një ditë pjesë. Bona Abazi. Bona është një nga dëgjueset dhe një nga admirueset e këtij formati, pasi edhe ajo vetë shkruan, mirëmbrëma e ëmbla dhe e qeshura Mimoza, që me intelektin dhe me thjeshtin tënde po arrin të zbërthesh të nderuarin, poetin, shkrimtarin, Andon Andonin, në çdo drejtim dhe Falendit. veprimtari të tij, në këtë bisedë të ngrohtë dhe miqësore. Ju uroj suksese në vazhdim dhe urime për emisionin. Ju përshëndes. Faleminderit Bona, faleminderit shumë për vlerësimin, por në fakt ky ftuari jon sot e meriton një mbështetje sepse ka pranuar përveç gjitha ftesave që janë bërë nëpër televizione si një figurë poliedrike që është, ka pranuar edhe këtë dritaren time të vogël të jetë këtu me ne për të ndarë thjeshtësisht gjithë pasurinë e tij shpirtërore dhe intelektuale. Kemi zotin Me kënaqësi, Cesar me kënaqësi, Bica. faleminderit. Përshëndetje, është kënaqësi të ndjekësh këtë bisedë sa të sinqert, aq edhe intelektuale. Librat e Andonit pasurojnë bibliotekën time. Ai është vazhdues, lëvrues dhe shembulli më i mirë i shkollës letrare të qarkut të Korçës, që pasuron dukshëm historinë e letërsisë shqipe. Ju uroj shëndet e krijimtarit të mbar Andonit, dëshiroj ta dëgjojmë sa më shpesh. Urime. Falenderit, falenderit. Zoti Cezar në fakt është një nga admiruesit e penës suaj, duket kjo edhe në mesazhin që sapo përcolli. Faleminderit që është në dëgjim. Është Cezari, është miku im i hershëm dhe kemi pasur, ndoshta ju nuk e dini, kemi pasur një mik tjetër të përbashkët, Teodor Laçon, si ai edhe unë, që na lidhnin plot fije me të letërsi, me kulturën, politik në ato kohra. Kështu që e përshëndesë edhe unë Cezarin shumë miqësisht. Faleminderit. Kemi Teuta Sadikun sërish që na thot respekt për krijuesin Andon Andoni dhe i uroj një krim të ri të mbar. Faleminderit Teuta. Kemi Afrodita Vela, mirëmbrëma urime dhe suksese ty dhe të ftuarit gjithashtu. E falenderojmë Afroditën. Kemi zotin Ivan Jokic, urime Andoni dhe ty Mimoza, do të dëshiroja të jepja pak argumenta zanor të mundshëm për kritikën në fazat e ndryshme sociale. Ndoshta në një moment tjetër, Ivan,
mund t'i japësh edhe me të shkruar, pasi ne do të vazhdojmë se kam shumë për të gërmuar në këtë zyqishtarin që më ka ardhur sot në studio. Kështu që do t'i përkushtojmë tërsisht Andonit ton. Andon, unë ngrohej një qik nga mesajet, unë po për vete. Shumë faleminderit, shumë për gjithë. Unë kam vërejtur që bota e personazheve të tua dhe ngjarjet, shtrirja gjeografike, larmishmëria e ngjyrave, lakonia e penës, ndjeshmëria, forca argumentuese, thjeshtësia e vargut, të gjitha këto gjëra kanë bërë që ti, siç të thash, të renditesh në ata krijuesit të cilët lexuesi e ka shumë për zemër. Si vjen tek ty ky konstatim? Si ndihesh ti për këtë gjë? Tani, kjo është një gjë që me sa duket moza vjen në një moment të caktuar si një gjë e brendshme dhe pastaj fillon të rritet edhe fal kulturës e leximit, edhe fal jetës sociale tek shoqëria me të cilën ti kalon kohë, por në fakt thelbi është që ekziston brenda teje. Një Vërtet. shkëndijë e tillë ekziston. Dhe për shembull, unë kam rastin të tilla që unë vjeshtën edhe dimrin i kam të artën në kuptimin e kriptarisë. Kurse pranverën edhe verën nuk parë të duha pashmë. Se mesa duket të jeta e krijuesit të mbushet me hapësirat të tjera, me elementet të tjera të shoqërisë, të natyrës, Çoroditës, të verës, të pranverës. Po, Vjeshta dhe dimri janë më kurse meditative. dimrin i kam më produktive, më produktive. Po se dhe në Unë vetvete shkruaj... ato janë më produktiv si stin, kështu që edhe Është e vërtet. prurjet janë më të mëdha. Sidomos vjeshta që është një lloj, si të thuash, një lloj hambari që janë vjetë të gjitha gjërat edhe në këtë pjesë në letërsisë, por mua ajo vjen e tillë, domethënë që vjen të gjitha ato mendime, ide, sinopse se të vogla çka mbaj shënime në libra, në telefon, gjëra të cilat si që përmendë edhe pak më përpara mua më ngjitin. Do t'ju tregoj një sekret të vogël. Mhm. Po, gjithë sy e vesh janë. Unë mendoj që vlera e madhe një tregimtari apo një rrëfimtari apo një prozatori në përgjithësi qëndron tek fakti se të di se deri ku është tregimi, deri ku mbahet, ku qëndron dhe të lërë jashtë me dhjetra gjëra të tjera që janë pa nevojshme. Se ndryshe pastaj hallakatet edhe brenda të njëjtit tregim mund të ketë tre katë. Pra vlera e një ustaji në kuptimin e mirë të fjalës është tek kjo që të di të gjej se deri ku në këtë histori që ka dëgjuar ekziston farmi i këtij tregimi. Do të tregoj një gjë që jam duke shkruar sonte dhe do ta mbaroja. Por unë nuk të lash. Para 3-4 ditësh, para 3-4 ditësh më tregonin të një që e kishte nisur rrugën që nga Tirana për të shkuar në vend lindje diku në Kosovë, në një fshat të Kosovës. Edhe unë isha me qesh të madh, këtë ishte diellë, kur vetë aty, sa filloj që kanë librazhdin, binte një shi, një mugëtirë, dhe vetë vetim kjo mugëtirë, kjo shi, kjo kohë e vështirë, kjo kohë e herët, fillon edhe një jepë emocione negative. Nga cmime, po. Dhe kur arrim në vend lindje, në vend që të gjej gëzim, të gjej atë kashtën e bukur të beharit që mbush me atë gjën e argjente që mbushur, rrugët e tjera tjera, gjën një simtësi, një shi, një paltë, të rretë komshimin e parë të dyrja fshatit, s'ka një rriga një një kur, dhe kur vete deri të porte e ti e shtëpisë, kjo është gjëja reale, nuk hyri fare brënda, i pi makinë dhe u këthe e sërish në tjera. Se nuk gjeti atë që priste. Sepse nuk gjeti atë gëzim, atë koha, atë dje, që mbante më në Në kuptimin shpirtëror nuk e gjeti këtë diell të ngrohtë çfarë, por gjeti një lloj zbrazësire dhe nuk hyri fare në shtëpi. Nuk e hapi portën të hyjë në shtëpi. U ngrit dhe iku prapë u kthye në Tiranë. Pra, e kam fjalën që në një detaj kaq të vogël që ndron në ekziston tregimi. Pastaj unë si usta do t'i vë këmbë katë doçka siç më tregova, do luaj me të. Pikërisht. Mjeshtëria artistike aty që ndron. Elbi vetëm kaq në një fjali. Vati deri tek porta dhe u kthye, nuk hyri brenda. Anton, po duke qenë se rrethanat janë të tilla që e ngacmojnë shumë një prozator, po poezin në shpirtin tënd e ngacmon shpesh? E gjitha kjo rokada emocionale? Moza,
Dëgjoj, unë kam menduar gjithmonë që poezia, ndryshe nga proza, vjen prej një gjëje shumë të lartë në kuptimin e frymëzimit të muzës, dhe me sa duket në bindjen time poezia është peng. Peng. Peng i një dashurie, peng i një mbarazi, peng i një kohe, okay. I një rinie. Aty mori, se pengu. Dhe pa një peng mund të ketë poezi. Ashtu, të tregimi është në ndryshme, janë nga këto detajet që u thashë, e rëmbejnë një motive dhe pasaj e shkurë. Okej. Okay. Atëherë, me qënë se është peng, ne do të cilim një poezi të ndën, por nuk mund të interpretoj vetëm, ne do të interpretojmë bashkë. Po si do të interpretojmë bashkë? Sepse, të dashur dëgjues, ky ftuari që unë e prezentova jo më kotë, si me shumë pasione dhe me shumë drejtime dhe me shumë ndarje për t'i bërë pyetje, ka dhe një gjithë cilën unë nuk e kam zbuluar. A i lëvron shumë dhe muzikën dhe është një instrumentist i një bande muzikore në qytetin e Korçës apo në fshatin apo në ato grupin e vogël që ato kanë për të gëzuar zemrat e tyre, familjet e tyre, dhe a i është një, le të themi, përdoruesi mirë i kitarës. E ka pasion muzikën dhe serenatat korçare. Apo jo, Andoni? Mundohemi. Nuk ka gëzim familjar, besoj, në familje tuaja, pa pasur prezent serenatat korçare. Ato i dëshirojmë edhe ne. Natë puthjesh. Nuk do të më shkruash këtë natë, e di. Dhe pse ndërmend më mban çdo çast. E trëmbur si një lule e vyshkur ri. Hutuar syt në burgun e trishtimit. Kujtimet shkel brengosur pak nga pak. Në kryqin e harimit. Nuk do më shkruash. Nuk më shkruan. Ke frikë. Ke frikë se kthehet prap tek ti dashuria. Në pragun e shpirtit që lëngon e vuan. Më kot shpresoj dhe pres. Është plagë që më vret vetmia. Mos më shkruaj as këtë mbrëmje, e di. Në zemrën tënde një foles kam ngritur. Bashk i rritëm zogjt e puthjeve. Ah, tani që të gjenë dashurinë e vjetër, e kam ditur. Nuk kthehen dot për sëri. Dhe po kthehen gugitjesh, si dikur. Folezën e puthjeve, ti e ke prishur. Nuk kam zë, as këng, as vaj. Muret e dashuris janë gremisur. Ah, pastaj, për dashurin me lot të nxet do qaj. Por ti do të më shkruash ndonjëherë. Se rini i fale shpirtit tim dhe zjarr. Mjafton që zërin tënd ta dëgjoj si herë. Dhe dorën pakës mbi pëllëmb të marr. Pre lëngimi do të qohem me njëherë, se nuk shuhet jo. Kjo dashuri e marr. Kjo ishte Natë puthjesh nga Andon Andoni, i cili pretendon që është vetëm prozator, por në fakt zbuluam që është edhe poet, edhe instrumentist. Po sa e sa pasionet të tjera ka Andoni, këto do t'i ndjekim në vijim. Andon, falenderit. I kursyer ishe pak në kitarë, po unë kam dëshirë të recitoj edhe një poezi tjetër të ndën. Po. Do më bësh një serenatë. Pa tjetër. Jepi! Më dhe? Po, të dëgjoj. Më lejon të dal pak nga kjo gjëja e... Dhe e di që fazbo të bëjta një? Po. Për ju dhe për dëgjotit. Dhe që jemi këtë poezia dhe unë e kam pasur indumë edhe dhe të themi një loj mësues i shpirtëror timin edhe patriot të mbrojtin drejt rrokut. Do ta recitosh ti vetë një poezi të ti. Do ta këndoj këngën e drejt rrokut. Oh, me kënaqësi më të madhe të dëgjojmë.
tu sot je, dojmë largua, në dhe i tretu, si të një, në kafene, e preferuar, jo zdo më shojnë, këmarje, dhe në për rrugët ku ka mesu, s'do më djehet koma i me më. Divarin ti, dorin jeshtu, një që paris, si murin rra. Po, ku të jeshtë, është të zhitu shumë, në rrëtë libra me këmko. Atje i qenë rëtë i në mojnë gërë, në mojnë skrë, një afton që gjithë, për të vjeqësh, dhe unë bërëm të gëmë i paste, në pja tërë, me mojnë do qeshë, si një vlerim, pas një rëkeje, dhe unë bërëm, bërëm paste, bërëm. Bravo! Faleminderit Andon. Ishte një gjë komplet e paparashikuar kjo. Të falenderoj jashtë mase, por unë nuk do të lë se tani muzika gjithmonë të rëmben dhe të bën për vete, sepse tani kam një tjetër poezi e fundit që ti më ke dërguar, që unë me zor ta bëra atë mundur që të më nisje, ishte Sedia. Kështu që gjej një vij muzikore kësaj poezisë kaq të bukur. Ja të dashur miq, kur artistët bëhen bashk, dalin nga konturet dhe nga korniza dhe bëjnë gjëra të paparashikuara. Kjo është e bukur e këtij emisioni. Sedia. Sedia se kaq fort pas kam dashur. Vërtitem në përnatën ty mi bardh. Ja, të ti pus moj sytë e bukur, të mbetur për mbilot të mi të tharë. Po pse moj dalën dyshe krashkruar, më ndezë shpirtin me gjëmim. Për një flok bardh të dashuruar, as të vjen keq që mbet lëngim? Rëmkoj e vuaj unë ingrati, se lërë kuqja qelë në maj. Më mbuloj bora por si fati, dhe pikëllimin do të sëmbaj. Kishte Andon Andoni, edhe në poezi. Shumë e bukur, sepse ti ke shkruar shumë bukur. Por në fakt, unë kam dhe një mike që më ka thënë, të lutem, dua të bëj një interpretim. Dhe unë do të përpiqem ta sjell në Messenger dhe ti do ta shoqërosh sërish edhe te utën ton. Uroj që te uta të jetë në dëgjim. Dhe te utën ton do ta shoqërosh në uroj të dëgjohet, uroj të dëgjohet edhe te uta. Do ta presim madje me muzikë te utën. Mirëmbrëma te uta. Urime, përshëndetje një këton të dëruar, Andon, Andoni. Si që shikon, ne të kemi pritur me muzikë, me serenata, e dëgjon? Po, kënaqem shumë, të vend të drejtën me surprizat. Dhe gjithë ka shkon për bukuri, dhe, komplimenti, me sa diun. Edhe për organizimin e këti emisioni, kaq të bukur, dhe me kaq... Me kaq shumë gjyra brënda. Me kaq shumë përmbajtje. Te uta, unë di që ti do të bësh një surprizë të bukur sot për të ftuarin ton. Po, edhe unë jam njohur para pak kohësh me, para pak ditësh me poezinë e mikoton Andon, dhe mbeta e mrekulluar kur lexova poezinë e Ekuinoksit mjeshtës. Por unë kam një tjetër poezi, Imbëlla.
Do ta dëgjoj me shumë kënaqësi, sepse për hir të vërtetës ne nuk e di, do lexuesi dhe dëgjuesi ta nuk e njohin këtë zhanër letrar që lëvron i ftuari ynë. Dhe sot në duket për herë të parë ne po japim dimensione të një zhanëri të ri, i cili ndoshta ai thellë nuk e ka besuar, por e ke shumë të fortë. Atëherë është një ekskluzivitet të dashur dëgjues që në emisionin ton i nderuar Andon Andoni po shpalos edhe pasionin e tij të ri për poezinë. Nuk kishte si të ndodhte ndryshe, të vi nga Devolli si një vijues i një trashëgimie letrare, kulturore edhe mbar që na ka bërë krenar në mënyrë gjithë përfshirëse, të mos silte edhe poezi dhe vargun lirik për më tepër, që kombinuar edhe me serenadat, me instrumentin e kitarës, e bën edhe më nostalgjike dhe më të ndjerë. Teuta, je dakord me mua? Po, jam shumë dakord me ty. Unë një të përbashkët me Zotin Andon, jemi të dy korçarë, më duke dhe po jo. Po. Edhe unë jam nga Korçës, që kemi një bashk patriotizëm, në më thënë, qytetar, si themi një bashk patriotizëm, themi njëve nga njëra, po jo. Edhe ndjeni krenar për këtë, me siguri, sepse të dy keni vlerat të ndërsilta dhe kështu që e prezentoni mirë krainën tuaj, originën tuaj. Po, pa tjetër. Atëhere... Të dëgjojmë të uta. Po, deja të dëgjoja muzikën për para, si kur të leja, po jo? Po, të shëqëron, është në sfond. Okej. Atyre, poezia është In the Last Cruel nga Andon Andoni. Më fletë në telefon. Shto ditë. Kaq larkë. Më losurin vëlla. Kur turni njësë të këtyrë dhe Florinta, në Rockefeller, Center Avenue. Mësua që nuk mësua, për pasanik dhe varse të shtrejnëta. Pastaj nga truar shqipër me anglishtë, më pyet, që pëj, ku jam, kuaj? Të them, pus lumi të kësilishta, jam e turpimet, balin kam kositur, kërur të argjën dhe mbaj në gishta, ja, disojt, bimon, klin të kositur. Vetëm jam në shatë, s'ka kam një riu, rje dhe rjel, paj krua, furin e rëmaj dhe këndojnë bilbilan, sa madhe isha po mësua. Dhe qoj, kur hap dyrët pasanikësh dhe këndë bura shërënda, pasaj, hishti shqipja, vëjtën lishtja, e mbyti mali që na djek nga brënda. Sa bukur, të uta. Bravo. Na e ndryshove pak edhe ti atmosferën, ose më saktë na i dhe më shumë adrenalinë. Bisedës tonë, të falenderojmë shumë. Teuta? Falenderoj, që të gjoj fare mirë. Jam shumë e lumtur që ti bëre këtë surprizë sot edhe që ishe pjesë e emisionit me të drejta ekskluzive të dëgjuesit për pjesëmarrje, sepse unë më është dashur që ti përjashtoj pak telefonatat për arsye të kohës dhe dua t'i jap gjithë vëmendjen e duhur të ftuarit ton. Dhe e di, jam e bindur në mirë kuptimin tënd për këtë. Po, patjetër. Besoj. Edhe unë po ju lë atëherë. Jo. Një vazhdim të bukur e të këndshëm dhe të dëgjojmë çfarë surprizat të tjera do të kemi apo jo. Nuk besoj që do kemi surprizë më të bukur se kjo që i bëre ti, edhe spontaniteti i të ftuarit ton që është për të dëshiruar dhe për të bërë kureshtar dëgjuesit tan deri në fund. Faleminderit shumë. Faleminderit Uta për surprizën. Atëherë ju uroj vazhdim të bukur edhe suksese në krimtarin tuaj. Faleminderit dhe të ftoj të mbetesh në dëgjim. Po, pa tjetër, nuk largohen do të fakt. Faleminderit Uta, të dashur dëgjues, ishte me ne Uta Shaqiraj
zëri potent dhe një penë shumë delikate, shumë elokuente në poezitë që ajo shkruan dhe sjell. E falenderojmë për pjesëmarrjen dhe i rikthehemi sërish të ftuarit ton, se nuk dua ta lë të ftohet situata që ka qenë ngrohtë, erdhi dhe u bë. Fal gjithë kësaj thjeshtësie dhe bukurie shpirtërore. Jo, vërtet, më erdhi kaq këndshëm kjo bisedë. Realisht, një figurë si ju më bëri që kur të mendoja të ftoja dhe kur po mendoja se çfarë të diskutonim, më furi pak në atë dyshimin që si do shkonte biseda, a do të ishte realisht e realizueshme nga ana ime, por shoh që Keni bërë një gjë shumë të mirë, vërtet keni bërë një gjë shumë të feedbacku mirë. është i tillë që po më bën të premtoj dhe të besoj që njerëzit e mençur janë të thjeshtë dhe fisnikëria buron pikërisht nga ky Faleminderit, virtyt. faleminderit. Edhe ju keni një merit të jashtëzakonisht për këtë bisedë dhe i falenderoj të gjithë dëgjuesit tuaj. Atëre, un kam edhe dy poezi tjera tuat. Por do t'i lë për pak më vonë që edhe ti të shplodhesh pak nga kitara dhe të lexojmë disa mesazhe që na kanë ardhur. Dhe Në është patjetër. pikërisht Drita Dilaver, e cila është mamaja ime. Ja dhe një vlerë shtuar dhe një realizimi përkryer që i shkon për shtatë Radio Shkrizeni dhe gjithë stafit drejtues të saj. Ju komplimentoj për emisionin, ju Mimoza dhe të ftuarin tuaj Andon Andoni, që me fjalët e tija të arta i jep ngjyra dhe vlera emisionit tuaj të mrekullueshëm. Faleminderit, mam. Bona Faleminderit. Abazi, sa qetësisht dhe ëmbël na erdhi vargu dhe melodia me zërin e një poeti që lëvron në shumë fusha dhe drejtime, urime. Faleminderit, Bona. Tosi Mira, Faleminderit. jeni mrekulli. Faleminderit, Tosi, që jeni në dëgjim. Margarita Lapushi Zeneli, e ftuara e kaluar e emisionit. Mirëmbrëma Mimoze dashur, mirëmbrëma dëgjues të Radio Shkëlqenit. Ju uroj emision të këndshëm me të ftuarin e nderuar Zotin Andon. Më lëvizin këto shumë urime, je fantastike Moza. Faleminderit Margarita. Më duket sikur të kam dhe ty sonte këtu në studio. Ja Hefida. Mirëmbrëma, urime dhe suksese juve, mjeshtre e moderimit dhe e fjalës së bukur zonja Mimoza dhe të ftuarit të mbrëmjes dhe gjithë ndjekësve të shumë të këtij emisioni dhe kësaj radioje. Faleminderit Jahe, faleminderit vërtet që je në dëgjim dhe uroj dhe shpresoj që ti edhe ti një ditë të jesh pjesë e kësaj dritares time të vogël, por me shumë dashuri dhe ngrohtësi brenda. Me shumë dashuri vetëm. Niku Ramullari na thot urime, Andoni, Andon Andoni është madhështor. Faleminderit Niku që është në dëgjim për te çdo gjendje të tij shëndetësore. Jo shumë të mirë këtë ditë, siç është gripi i vërdall nesh, influenca që po na rrethon. Erdha Faleminderit, vonë Niku, për faleminderit arsye për shumë. shëndetësore, por jam duke u ndjekur. Faleminderit Niku që jeni në dëgjim, faleminderit të gjithë dëgjuesve. Dhe nuk ishte se si të ndodhte ndryshe që ne të mos mbanim të ngërthyer miq tan, poet dhe jo vetëm, por edhe ata që e lovrojnë letërsinë, e duan dhe bëjnë gjithçka edhe me sakrifica për t'ju përkushtuar letërsisë, së vërtet. Atyre, Andon, dua të them që ti je një vijues i traditës letrare të themeluar siç vete solle nga Dritoroa Golli, nga Theodor Laçi, nga Skënder Rusi dhe nga Sotir Andoni. Je njohur edhe si për ngjashmërinë e penës me kutelin. Është vërtet, është Sa vërtet. ka influencuar tek ty dhe në frymëzimet e tua kjo shkollë që ti ke ndjekur, sepse vjen me njëherë vazh dhe tyre dhe mua më duket një persiapje e kësaj shkolle tek ti. Si ka influencuar kjo gjë në frymëzimet tuaja? Ajo që në vëmendje më ka shoqëruar dhe më ka bashkë shoqëruar gjatë gjithë kohës së krijimtarisë time, është fakti që unë jam rritur me prozën e tyre. Do të thënë në një farë mënyrë jam ushqyer nga mënyra e të shkruarit, nga metoda letrare e të shkruarit të këtyre kolosëve që ju përmendët, duke filluar që nga Mitrush Kuteli. Unë për shembull Mitrush Kutelin e kam lexuar që në rinin time në një botim të Prishtinës dhe kuçinsura e asaj kohe ishte
Do më thëmë, nuk ishte mbi këtë libër për Prishtinës, si kur se ishin edhe tek botime tona. Pra, ishte një libër safi, dhe mua më ka mrekulluar libri i Mitrush Kutelit, Ago, Jakupi dhe Rëfimit të tjera që kanë vlerësuar në botimin e Prishtinës herët, ishte një mrekulli. Dhe pastaj, edhe këta që ju përmendët, duke filluar që nga treva jone, cila për jetës e vërtetës ka një lloj letërsie që është paksa më ndryshe nga pjesa tjetër e letërsisë shqipe, ose më saktë jo pak më ndryshe, por duhet të thënë ka lëmin e vet, ka trevën e vet, ka qasjen e vet dhe është e dallueshme, domethënë është individuale në këtë pjesë. Dallon nga letërsia e Shqipërisë së Mesme, dallon nga Shqipërinë, nga letërsia e Shqipërisë së Veriut. Pra, është një prozë e mbrutur, e frymëzuar me jetë, me njerëz, me punë, me dashuri. Pa dashuri nuk mund të ketë prozë. Dhe unë mendoj që kjo gjë gjendet në të gjithë këta pararendës të letërsisë të shkollës kuteliane. Dhe duhet të përmend edhe një gjë tjetër. Përveç shkollës kuteliane, unë jam rritur, jam bekuar edhe me prozën ruse. Do më të në autorët Do e ta mi prekja më edhe të këtë pjesë. shkurë. Ta Do do që ta do jo ma do ma do gjë pyetjen, por ma pasuron vërtet njohurinë në këtë Do më fushë. të Për shembull, për mua në tavolinën time të punës, unë pa Ostrovskin, Çehovin, të gjithë këta koloset e mëdhenjë rusë, Çehovin, Pushkinin i mbajnë në tavolinë, Ersenimin i mbajnë në tavolinë. Sa herë që dua që jam në ngërçe, që nuk kam ndonjë gjë që nuk më ecën mirë, rri dhe i lexoj ata për çet. Dhe është një, si të thuash, një mekanizëm që të ve në punë, të ingranon. Kjo mënyrë leximi e asaj shkolle që ti ke dëshiruar dhe që e ndjek me pasion Dhe dhe që e rritur me atë me frymë, vullnet. le të themi. Na ka Po. bashkë shoqëruar, ka qenë periudha e tillë dhe ata kanë qenë shkrimtarët të cilët na kanë bashkë shoqëruar në rritjen tonë. Dhe i kemi pasur lexuar me një frymë. Është vërtet, është vërtet. Për shembull, unë kam pasur në Priftin redaktorin e librit tim të parë në kohën e parë të socializmit, domethënë siç e përmendët edhe ju në 86-87, kam pasur redaktorin të parë në librin tim të vogël, Modest, në Priftin. Dhe në unë është një tregimtar safi i asaj treves tonë që hynë të shkolla e Kutelit. Pastaj sigurisht edhe Imxha Xhasi që përmendët edhe pak më parë ka ndikuar jashtëzakonisht. Njëri nga idhut, nga të pasionuarit e letërsisë, të cilit unë i detyrohem shumë, që dua ta përmend këtu në emisionin tuaj, është shkrimtari Teodor Vlaço. Pasi ai më ka, përveç që më ka ndihmuar, por edhe ka bërë çështë mundur që unë të bëja një shkollim të tillë në tekën e letërsisë, atyre viteve kur ishin të vështira shkollimet. Dhe pas disa viteve unë kam punuar 5 vjet pas shkollës së mesme në kooperativë dhe vetëm falë ndërhyrje së lidhje shkrimtarëve dhe të Teodor Vlaço, që ishte sekretari talenteve të reja në atë kohë, unë kam mundur dhe shumë të tjerë, si puna ime, që të marrim një të drejtë studimi dhe të vazhdojmë të plotësojmë këtë lloj shkollimi që pastaj më ka ndihmuar shumë edhe në karrierën e mëvonshme. Ka plot emra të tillë që janë vërtet emra të shtuar të letërsisë së sotme që e kanë bërë këtë gjë, këtë hap, ashtu sikurse unë. Çerçis Glodoçi, Faruk Myrtaj, shumë e shumë të tjerë tregimtarë të tillë, të cilët jemi ofruar në shkollimin tonë nëpërmjet lidhjes së shkrimtarëve të asaj kohe. Andon, duke qenë se ju jeni me eksperiencë tashmë, sepse ju jeni një shkrimtar që keni lëvruar letërsinë, shkruar dhe kontribuar që para viteve 90. Dhe shkruani edhe në këtë periudhë aktualisht. Pra jeni një shkrimtar i dy epokave, le të themi, i dy sistemeve. Me siguri që ndonjëherë shkrimtari gjithmonë tenton dhe del jashtë kornizave. Sa e lehtë apo e vështirë, më saktë e vështirë do të ketë qenë për ty ti ruash kornizat në kohën e monizmit dhe të ndonjëherë ka ndodhur që ti dal jashtë tyre dhe si e ke menaxhuar këtë pjesë, sepse nuk ka qenë shumë e lehtë, ëh? Absolutisht, Ke një absolutisht. eksperiencë të ndenë për këtë? Kam një gjë që duhet ta them në këto emisionin tonë, që fati im apo i mirë apo i keq ka qenë që unë në kohën e komunizmit kam botuar vetëm një libër. Se po të kishte botuar dy apo tre, mund të kishe nuk tentuar të mund të dilje kishte jashtë tentuar të kornizave. dilje nga kornizat e tjera, por
E vërteta është që letërsia e pas viteve 90, edhe letërsia ime, personalisht, ndryshon krye këpun nga letërsia e më pashme. Ajo letërsia më pashme, ai libër mua nuk ka dhënë vetëm spontën që të hedh një hap. Të guxosh. Të guxoj, të futem në këtë hullin e letërsisë, në këtë hullin e bukur të letërsisë, por nga ato tregime, nga ato 7-8 tregime, për shembull, unë nuk mund të mbaj dot përveç se një apo dy që më shumë kanë problematikën e si të thua është një lloj mirësie midis të keqes dhe të mirës. Po, ka qenë në kontekstin moral, le të themi, moralizues. Po, kontekstin moral, se pjesët e tjera nuk mbetën pastaj. Absolutisht tregimet e tjera. Por ka shërbyer për pjesën e të ushtruarit të penës, edhe njëkohësisht të figuracioneve përdorimit të tyre, ka qenë në një farë mënyre një lloj eksperiencë, një lloj kujtimi dhe një lloj le të themi guximi që të ti dole dhe u afirmove, sepse në atë periudhë ishte pak e vështirë të afirmohesh apo jo? Jo e vështirë, por ishte goxha e vështirë. Gati e pamundur. Po, mos e duke hequr një paralele fare të thjeshtë, por shumë në atë kohë nuk mund të botonte dot të çdo. Kushte. Sot në qoftë se ke 5 lekë në xhep mund të bësh botime sa të duash edhe nuk do të thotë njerëj në kuptimin e lirisë të fjalës edhe të shprehjes, mund të bëhet çka do gjë. Por në ato kohra kur kishte recenzent, kur kishte redaktor, të cilët nuk të lejonin kurse si që në ndoshkrimin tënd të shkisje, të rëshkisje nga politika, nga vija, dhe domosdo duhet të ishe brenda asaj kornice. Por si shumë tregime të bukura që kanë mbetur të asaj kohe, jo vetëm të mia, thash vetëm 2-3 tregime mund të cilësojnë nga ato, por edhe shumë tregimtarë të tjerë nga ata që para Renzi ti përmenda, i kanë shpëtuar kësaj lloj censure vetëm duke lëvruar një lloj tregimi moralist në kuptimin që nuk ka pasur në një tendencë që të hynte tek vija. Si të themi, është vështirë është në fakt për shkrimtarin që ka një shpirt të lirë, është shumë e vështirë të qëndrojë brenda kornizave. Është si puna e atij zogut që vendoset në kafaz dhe është i detyruar të respektojë hapësirën e kufizuar aty. Absolutisht, është shumë e vështirë, por ka plot, unë mendoj që ka plot tregime për vetësisë së kohës së shkuar apo edhe prosë, e cila i ka mbjetuar kohës pavarësisht se është janë shkruar në sos realizëm që ka pasur ato kushtësimet që i dim që në gjithë. Andon, ti pak e ke lëvruar poezinë për të mos thënë fare, sepse në këtë emision na solle për herë të parë një shpalose. Po. Dhe un kam një pyetje për poezi në fakt. Poezia më e arritur sipas këndvështrimit tënd është ajo që bazohet kryesisht mbi ndjenjën apo mbi mendimin, apo mbi kombinimin e të dyjave? Si funksionon në poezi kjo për të qenë një poezi e arritur? Unë do të kategorizoja që do kishte një të mesme të artë nëse do përbashkoheshin të dyja këto ndjenja dhe mendimi dhe arsyeja. Por më lejoni të them që ndoshta kjo nuk është fort në kuptimin elitare në këtë gjë, pra nuk e që unë pikën mbi për këtë gjë, por mendimi im është që ne, brezi ymi, jemi mësuar me atë poezinë klasike. Atë për shembull ka poezi të tilla sot që ja u thash janë të papara, janë të jashtëzakonshme, por sigurisht kur ka një mendim, kur ka një pozitivitet, kur ka një rrjedhje, kur ka një mendim, kur ka një poezi që përfshin hapësira të tilla mendimi që nga qielli te deri te tokas, te ta themi kështu, janë edhe ato një ogur kaq i mirë dhe një prurje kaq e jashtëzakonshme në lëmin e poezisë saqë nuk thuhet. Për shembull, nuk i mbaj mend tani si thoj, por do bëre një paralele. Arti Lushi, një nga këta poetët e rinj që më lexoj, ka një mendim dhe ka një poezi jashtëzakonisht të fuqishme. Operon me gjëra të thjeshta, me imazhe të thjeshta, me varg të lirë, por është jashtëzakonshëm. Sikundër do thoja që poezitë e Riza Brahovi, edhe pse janë të kundërta në kuptimin e metrikës me këto të paraforcit të thash, janë një poezi që është kaq lasgushiane sa që nuk ka lasgush të dytë përveç Rizajt në këtë kohë të sotme. Ne kuptoj. Ti na sonë e pranoj të dyja, po. Ti pranoj të dyja, domethënë që janë nuk ka diferenca, por
varet nga shijet e lexuesit se cila i pëlqen më shumë dhe cila më pak. Unë i pëlqej të dyja dhe nuk di t'i dalloj, domethënë cila është më impresionante dhe cila është më motivuese dhe më emocionuese. Po, pa tjetër për të qënë e arrirë, juve e silni në një kombinacion të dy elementëve, pra edhe të ndjenjës edhe të mendimit, dhe e plotëson atë dhe i jep një form edhe më elegante të të prezentuarit të këtë dëgjuesit. Anton, ti me zorë më dërgove disa poezit që cilat të gjitha ishin lirika. Është në projektet e tua që ti së shpejti të nxjerrësh një libër me poezi, qofshin ato edhe vetëm lirika apo edhe me tematika sociale. E ke menduar ndonjëherë këtë? Jo, nuk e kam menduar, por nuk e besoj se do ta kemi një gjë të shpejtë. Ë, e di pse, sepse nisem edhe nga disa elemente të tilla që vijnë në subkonsciencën e njeriu në mënyrë vetvetiu. Për shembull, unë ju thrash që më ka pasur një dhumë edhe kam Teodor Laça, një nga shkrimtarët ka më të mirë. Dhe aji, vetëm pas së vdekjes, botoj një libër me poezi, që ishte i paparë dhe më thëmë, nuk ishte rëmë si kur në kurës që kështë shkuar poezi. Ndo është ta unë nuk do prejës në një të ndërë jetë për të gotuar, por tani për tani nuk e kam në plane për të gotuar të libër me poezi. Unë kam rreth një 100 poezi ndo është ta, Oh, edhe mua me zorë më dërgove 4. Përse ka që kursyër me poezin? Përse? Kur ju tash më i keni gati? Përse rinjeni me avantajshore se për herë të parë në jetën time i kam zjerë 4 poezin. Atëre, vërtet që është një vlerë për emisionin ton kjo që sa po thatë, sepse një prozator guxon në emisionin tim të shpalosi edhe aftësin në zhanrin e poezisë. Dhe unë e vlerësoj dhe e vlerësoj jashtë mase këtë gjë, por do doja që të sillja edhe disa komente të ngrohta të dëgjuesve tan. Dhe kemi Valbona Barën, e cila është në dëgjim dhe na uron suksese. Faleminderit Valbona. Bujana Malaj. Bujana, e cila së fundmi është gëzuar me ardhje në jetë të 4 fëmijëve në pleqëri, e quan Bujana këtë, pasi ajo ka botuar 4 libra dhe është në atë adrenalinën e gëzimit të madh të që ka një shkrimtar për librat që sapo merr në dorë dhe që po qarkullojnë në promovimet e ndryshme që ajo po bën nëpër televizion. E ju urojmë sukses e Bujanës dhe na thot: "Mirëmbrëma mimoze dashur. Ju kërkoj ndjes për vonesën sepse tani u ktheva. Uroj një nat sa më të bukur në vazhdim juve dhe të ftuarit tuaj. Me shumë respekt dhe dashuri për ju, për dëgjuesit dhe për vetë Radio Shkëlqenin." Bujana Malaj, Tiranë. E cilëson Tiranë sepse Bujana e ndan jetën mes Anglisë dhe Shqipërisë. I urojmë sukses e Bujanës dhe vijojmë tek Jahe Fida. Pse jo? Kur unë niftoj Jahe Fidën që të bëhet pjesë e këtij emisioni, ai më përgjigjet: "Pse jo? Vetëm një korrigjim të vogël nëse më lejoni. Ju nuk jeni një dritare e vogël në këtë radio me zë të fuqishëm mbar shqiptar. Ju madje nuk keni vetëm një emision të madh, por një emision madhështor. Kontributi juaj në përmjet këti zëri mbar komtar i kalon për masat e promovimit të krimtarisë të ftuarit në emisionin tuaj. Kontributi juaj është madhor. Zëri juaj është kumbues." Më emocionuat, zoti Jahe, vërtet, ndoshta ti pari që e përbashkon me të ftuarin tim është modestia, thjeshtësia dhe të qenurit njerëz me vlera dhe virtyte të bëjnë që të ti të ndihesh në qiell. Dhe unë sot pra njerëzve të tillë jam e mrekulluar dhe me fat që rrethohem nga njerëz fisnik si ju. Faleminderit Jahe. Të mirëpres në emision. Bona Abazi. Niku Ramollari, ju uroj që të jeni mirë dhe ju përshëndes. Pra, ky emision shërben edhe për ura të reja komunikimi dhe njëkohësisht për shpalosjen e aspekteve humane mes dëgjuesve me njëri tjetrin. Dhe kalojmë tek Evieni. Evieni, dua të ndalem pak këtu, është moderatore e formatit Dhuro Dashuri në radion Eurostar, një radio me frekuencë e cila ndiqet kudo. Dhe formati i saj Dhuro Dashuri nuk mundet që mos të ketë qasje me emisione të tilla ku shpaloset fjala poetike,
ku shpalosen vlerat e vërteta të letërsisë shqipe, të cilat edhe ajo vazhdimisht i proklamon në emisionin e saj me poet të ndryshëm. Çdo ditë të njëjtë, ajo ka emisionin Dhuro Dashuri dhe shpalos dashurinë për secilin nga poetët që bëhen pjesë në formatin e saj. Na thotë: "Mirëmbrëma artiste, mirëmbrëma poet dhe analist i shkëlqyer. I gjithë sa dëgjova nga intervista juaj kaq me vlerë. Mbylla sytë që për pak momente intervistën dhe bashkëbisedimin tuaj të mund të shijoja si një pjesës filmi, ku personazhet bëhen kaq të dashur sa kërkon të mos mbaroj kurrë, ashtu sikur kjo intervistë kaq e bukur dhe njerëzore. Sa më shumë njerëz me kaq magji shpirti, sikur ju andoni, dhe sa më shumë motra artiste dhe me profesionalizëm, sa moza ime." Falenderoj, Faleminderit, motrushe. faleminderit. Motrushja ime, të Faleminderit. falenderoj shumë vërtet që je në dëgjim dhe për këto fjalë kaq të ngrohta, inkurajuese për dëgjuesin. Faleminderit nga me ime. Edhe kemi zotin Ivan Jokic, që na shpjegon balancat ndërmjet cilësive të kritikave promotive dhe censurave në çdo epokë mund të ishin, janë faktor të gjallë dëftues të uljengritjeve sociale shkencore dhe në fund politike shtetërore. Në fakt, bëri një përmbledhje, zoti Ivan, të pjesës së deritanishme të intervistës apo të bashkëbisedimit të zotit Andon. Të falenderoj, zoti Ivan, falimderit që jeni në dëgjim, dhe ne i rikthehemi pjesës së fundit të dimensionit që përfaqëson zoti Andon. Dhe është pikërisht pjesa e tij tashmë akademike. Kontributi i tij në fushën e arsimimit. Çfarë po ndodh me arsimin sot? Kush janë krizat, përballjet, vështirësitë? Duke qenë një ekspert në fushën e arsimit, zoti Andoni do të na thotë, por më saktë dua ta nis prap, dua ta lidh sepse nuk mund ta shoh pak vetëm si akademik. Dua ta lidh pak edhe me pjesën letrare dhe ta ngacmoj pak për qytetin e tij, tashmë për rajonin e tij, për Korçën. Të gjithë e kujtojmë Naim Frashërin me vargjet e tij që thotë: "Lumja timo i Korç, o lule, që i lë pas shoqet e tua, si trimi në ballë sule, ta paçim për jetë hua." Kjo i është kushtuar shkollës së parë Shqipe në Korç në vitin 1887. Që po ndodhë me arsimin në Korç, zoti Andon, me djenin ti me janë bëllur shumë shkolla? Çfarë realisht ka kapluar me arsimin në Korçë? Pastaj do kalojmë më globalisht. Moza, pyetja juaj është shumë interesante dhe shumë ngacmuese në kuptimin jo vetëm thjesht për mua, si njëri që jam gjithë jetën me arsimin, por edhe për këdo shqiptar që jeton brenda Shqipërisë, apo edhe atyre që jetojnë jashtë Shqipërisë, në kuptimin e qasjeve që sot po ndodhin në arsim dhe në këtë lloj shkollimi që lë vërtet për të dëshiruar. Nuk është puna vetëm për konstatime. Ka ardhur momenti që të hidhen hapa të tilla, të cilat përmirësojnë cilësinë e arsimit, të cilat përmirësojnë strategjinë e arsimit në kuptimin e fikjes së nxënëse në përshkolla, të pengesës së largimeve masive të familjeve dhe nxënësve nga ky vend për të shkolluar jashtë, të gjetë me kosto më të mëdha e tjera e tjera. Ju me shumë bukurie e sollët të këtë lloj pyetjeje nëpërmjet Korçës të viteve 1878, kur merrej një leje nga Petropoga në qeverinë e sultanit asaj kohe, dhe ai kur hynte për pak histori pra më lejoni, kur hynte Me knejsi. me gjitha betaret e para kur hynte në trojet shqiptare, me gjitha të lëndë që ishte miratuar për të sjellë në Shqipëri, mbante me vete në kuptimet e historisë që sultani kishte thënë: "Do shikojmë se ku do t'i dalë fundi. Merreni këto, po s'keni për të bërë gjë, sepse gjuhën ju nuk e keni as të shkruar as të lëvruar." Dhe përgjigje e patriotëve tanë dhe Petropavlovës ishte që: "Keni për të parë. Keni për të parë se si do të ecim me këtë shkollim dhe me këtë gjuhë." Dhe në vërtet, pas këtyre 100 vjetëve, ne patëm një lloj zhvillimi të jashtëzakonshëm të arsimit.
edhe në luftën kundër analfabetizmit e të tjera. Por në këto vitet e demografisë tani kur njerëzit kanë ikur jashtë, është një plagë e cila doj mos do do vinte si e tillë që të ralloheshin klasat, të ralloheshin nxënësit nëpër klasa dhe të mbeteshin mjediset e shkollave. A ju po thoni që jemi përpara një krize të paprecedente demografike, sociale? Natyrisht është kjo një ndarsje. Por arsye tjetër pastaj që vjen dorëtorës me gjithë të është edhe fakti që cilësia e arsimit tek ne ka rënë mjaft edhe Përse mendoni që ka rënë cilësia e arsimit? A mendoni që mund të ketë ndikuar edhe një periudhë kur mësues u dërguan ose më saktë u lejuan të ndiqnin fakultetin e mësuesisë edhe nxënës me notë mesatare shumë të ulët? Moza, unë këtu bashkë me ju do më thënë mund të bëjmë emisionet të tëra për të gjë dhe janë të pafund me arsimet objektive dhe subjektive, por ajo që unë dua të përmend është të fakti që e cilësojmë dhe e prekim që gjithë me radhë që nga vitet 90 edhe deri sot, arsimi ka ardhur duke rënë, jo duke humbur. Kjo është gjëja më e vështirë dhe polemizuese për sa i përket politikave arsimore dhe politikë bërjes në Shqipëri. Sepse njihen defektet, njihen elementet që janë në krizë. E me gjitha të prapë është simuar dhe po bëhet një lëmë shqitiu që çfarë të them. Do më të qasja shqitiu, nuk kam se le të sjellim përvojat e Europës dhe të implementojmë këtu kur ne akoma jemi në nivellet të tila që nuk në përshtatet, nuk në hyjt. Kjo kurrikul e re që është të qasë të pashinë për shkolla është kaq moderne dhe kaq avancuar, sa që nuk i takon për mendimin tim që të implementojë sot. Por pas 10 vjeçari, pas 20 vjeçari është jesu. Pra, në një rëndorë, bëjmë mire që i afrojmë të politikat të tila moderne dhe nga nga tjetër, jemi të pa përgatitur dhe jemi në një teren të vështirë sa që kërsitja dhe ngërqet janë pasaj të papara. Nuk mund të ndodhe që në një makineri, po bëjmë tani pak më i vështirë besoj për dëgjuesit, por kjo është e vërteta. Në një makineri që nxjerr mollë të skaduara, të prishura, nuk ka çka të kërkosh ti ta përpunosh atë mollë në universitet. Ajo ka ardhur si etiu e prishur e krimbur. Po, dhe gjithë derivatet e saj do të jenë të tilla pastaj. Po, pra, nëse ne kemi një arsim të tillë bazë, siç e quajmë arsimin bazë, që vjen me oscilacione të mëdha, me diferenca të mëdha në cilësinë e mësimdhënies, çfarë do të kërkojmë në mësuesit që do dalin pastaj në universitet si i tillë? Ajo që thoni ju është një gjë. Politikat e tillë janë ndikuese që për shembull mësuesit të hynte në universitet me një notë mesatare më të mirë. Pra, ka gjën më kryesore në dorë, ka formimin e dhe edukimin e fëmijës, ardhmërinë e kombit. Është shtylla kryesore e shoqërisë. Ajo që duhet të përmendja, që ndoshta mund ta kem thënë diku tjetër në këto rrethe shoqërore akademike, është fakti që ne nuk kemi pse disa ngërçe të tilla siç janë natyra shtetërore, për shembull, më arsi fakt që të ketë vetëm një portë. Natyra shtetërore, ai që merr rezultatet në natyrën shtetërore vetëm mjeksi. Jo, s'ka pse të ndodhi kështu. Në gjithë botën ka praqe të tjera në universitet, si nuk e lënë atë që ka kopjuar apo ka vjedhur në maturën shtetërore apo është i pas zotit në maturën shtetërore, edhe të futet në një universitet elitar ku nuk e meriton. Do të ishte vetëm një shembull fare të thjeshtë, do ndjeni. Kosta Krezi me dy fjalë, në 1916 shkoi në Amerikë që të regjistrohej në Harvard. Kishte mbaruar liceun grek të Kostas në 1911. Mirë po kurriku gjatë luftës parë botërore nuk e mori dot dëftesën me vete të shkollës të liceut. Dhe kur vajtim në Harvard, rregulli ishte që ne merrnim në intervistë dy pedagog, tre pedagog. Dhe nga pyetjet që janë bërë, është e shkruar në Harvard, në 200 ca vjet Harvard, e bardhë në vëzes, dhe ekziston këtë dokument në arkivën e kongresit amerikan, që është e shkruar të regjistrohej pa dëftesë. Pra ky ishte pragu i universitetit, nuk ishte nevojë për të letër me maturës si që kemi ne. Njeriu që është i zoti për të hyrë në një prag universiteti ku do që tjetë, duhet të ketë disa filtra. Ne akoma nuk me i bëjmë këtë gjithë dhe nuk i japim dhëtë universiteteve të drejten që këtë gjithë atë testojnë vetë. E mora vetëm të shëpëllë. E kuptoj. Ju duke qënë se jeni specialist në fushën e arsimit edhe keni qënë edhe
për në vitin 2010, më duket, në Ministrinë e Arsimit? Kam punuar nga 2007 deri në 2014 në Ministrinë e Arsimit si kryeredaktor i revistës mësuesi dhe Mësuesi, dhe mbyllja specialisti, kërkuese se i kushtë po. me të gjitha problematikat e arsimit që vinin dhe i njihnja. Nuk kam qenë shumë i adaptuar me sektor të veçantë, por kisha një lloj kulture të përgjithshme për të gjitha gjërat sepse kalon në tekun. E kuptoj. Po, atëherë, duke qenë që ju jeni përfshirë dhe i keni njohur, e keni prekur nga afër edhe aktualitetin asaj kohe që mendonin që arsimi në atë periudhë ishte më potent edhe më efikas edhe më funksional se sa tani, gjë që është pak e rëndë për ta pohuar në fakt. Në bindjen time, Moza, në bindjen time, po, absolutisht, Po, po, shumë në duket dhe 2010, ndihet në degradimi, sepse... 2006, në 2007, kur filloi matura shtetërore, ishte krejt tjetër nga ajo që është sot. Po, Sot ka një shkatë a drejti dhe ka ka, një a mendon, mendon ti që çfarë reforme do t'i duhet të përjeton të arsimi tani, apo çfarë do duhet ndryshuar konkretisht që të shkonim të paktën në ato vitet pas. Ne mirë që nuk eci përpara, po të paktën ta kthejmë kokën pas, të marrim më të mirat e atyre Po jo, viteve për të ecur përpara. po jo. Ajo që duhet me urgjencë të ndodhi, unë mendoj është që mësuesi duhet të ketë më shumë dignitet në shkollë. Mësuesi për hir të lirisë së shprehjes, lirisë së fjalës, së shpeshën, së në përkëmbur nga kontingjente nxënësish që s'kan interesa, që s'kan le të themi asnjë lloj Po sepse s'ka një lloj mbrojtje, sensibiliteti s'ka një lloj në mbrojtje e figurës mësuesit. shkollë. Absolutisht mësuesi tani për tani nuk ka asnjë lloj mbrojtje në kuptimin i gjerë, në kuptimin Pikërisht. menaxherial. Po bëhet shumë mirë për shkakun, nuk e them këtë, po bëhet shumë mirë që po i rritet të paga, se ky është një element shumë i rëndësishëm. Por në vetëm kaq, ai do në kuptimin moral do të jetë zot. Nuk ka pse për shkakun në për aktet ligjore të Ministrisë së Arsimit, mësuesi nuk ka të drejtë as të përjashtojë një nxënës nga shkolla. Nuk ka më autoritetin e dikurshëm, le të themi. Absolutisht nuk e ka autoritetin e dikurshëm edhe është shumë shumë i rrezikuar në kuptimin moral si mësues. Kur në këtë fush unë mendoj që ai duhet të ishte first class, duhet të ishte nga më të privilegjuarit në shoqërinë shqiptare. Zëri i tij duhet të ishte elitar, duhet të dëgjojë. Nuk ka pse politika të këtë vendosën dhe të vendosit në Po, tutela dhe ndoshta të dhënia e më vendosën të shumë si të më drejtave të fëmijëve, të cilët janë mirë informuar për të drejtat e tyre, shikon, unë kam të drejtë të bëj këtë, të them këtë, të mbaj këtë, të shfaq këtë, që fëmijët tashmë janë prezantuar me Konventën e Drejtave të Tyre. E ka bërë këtë disekuilibrim? është e vërtet moza, por kanë edhe detyra për vese të kenë të drejta. Pikërisht. Pra, askush nuk e mëhon ato të drejta të tyre. Por, ka dhe një ngërsh tjetër që për shumë mësuesit e brezave të rinjë janë lënë për të dëshiruar në kuptimi profesional. Formimin e tyre. Në formimin e tyre profesional lënë shumë për të dëshiruar. Dhe vaj me detë, si thuet që nëse ikën dhe këta breza, mësuesit që janë tani afër pensionit, Atëherë, që do ndodhi me këtë mësuesi në Shqipëri? Kjo është një gjë që mua më shqetëson. A është edhe ai fakti që ta tiju që në për universitetet tonë të mësuesisë në vendë, unë i kam shkuar në Përdua, në më thëmë në 17 vjetë që kam dhe mësim në Universitetin e Elbasanit, Me i një mesatare shumë të dobet. Shumë, me i një mesatare që kalon kufirin e lejuar për të hyrë në universitet. Me i një mesatare, por pas një vojë interesi, pas një vojë Po, mbetet zgjedhja e fundit, po sepse mbetet zgjedhja e fundit sepse nëse ai nuk ka mundësi ku të shkojë tjetër, thotë okay, po marr këtë. Por ndërkohë sa dëmton në brezat pas kjo zgjedhje e tyre. Është një gjë që unë mendoj që politikëria do të vë dorë në arsim. Që nga mënyra e alokimit të fondeve për arsimin në kuptimin specifik special që të ketë fonde më shumë për arsimin, jo vetëm mosa shikoj, jo vetëm thjesht në infrastrukturë, sepse unë shikoj që për hir të disa elementeve që shkojnë para nga një xhep tek tjetri ndërtues edhe investitor, ka shkolla dhe godina të reja që të luan mendje kokës, ishin po shumë të bukura. Por në kuptimin e kurrikulës, në kuptimin e përmbajtjes, në kuptimin e cilësisë së arsimit është diferencë shumë e madhe. Kjo është një gjë që nuk shkon për mendimin tim. E kuptoj.
Mund duhet t'i kthejmë edhe njëherë formimit tënd parësor, që është ajo shtylla jote edhe si analiste edhe si kritike edhe studiues i gjuhës dhe letërsisë. Dua të bëj një pyetje specifike. A rrezikon të ndihet që gjuha shqipe të ndihet e rrezikuar nga gjuhët e mëdha në këtë globalizim që jemi, le të themi? Shiko, Moza, dua të them këtë gjë që globalizmi është një sjellje që ndodh në gjithë botën, edhe ti jesh një vend i vogël, ti jesh një kulturë e vogël, ti jesh një gjuhë e vogël, rrezikohesh sigurisht të seriozisht që të përpiqesh edhe të përfshihesh, të kolaborosh nga globalizmi. Sekondër është edhe kaq i mirë sepse duke qenë një lloj kulture e tillë e vogël dhe letërsie e vogël dhe gjuhë e vogël, merr shumë prej tyre. Por është shumë rrezikshme sepse nuk e ruan dot identitetin tënd, individualitetin tënd. Kjo është çështja. Por unë nuk e mendoj se rrezikohemi. Unë e mendoj që duhet t'i afrohemi më me shumë kulturë, më me shumë dinitet këtij lloji globalizmi, për të marrë prej tyre ashtu siç po ndodh për shkollatorët Por që ne marrin anglisht apo imponohemi të frëngjisht. huajve, ne imponohemi Marrin të frëngjisht huajve. dhe marrin gjithë ato. Po pra, Edhe kur por vinë në vendin tonë, ne ju flasim në gjuhën e tyre, për t'u treguar që ne jemi njerëz absolutisht. kulturdashës edhe neve duam Jo, po edhe mirë. prej nevojave kemi mësuar shumë gjuhë të huaja, por kjo gjë është Jo, një lloj kjo nuk inferioriteti pëlqen. pastaj, apo jo? Po, kjo nuk pëlqen sepse është një gjë e tillë saqë je nevojtar dhe do të qasesh me Po kulturën kur je në tënde, vendin e gjuhën tyre, jo kur tënde je e në të mëdha. vendin tënd. Por nuk i shpëtojmë dot këtyre prangave. Këtyre prangave nga njëherë edhe për hir të forcës ose zakonet të imitimit. E bëjmë këto gjëra sepse jemi të vegjël në kuptimin e politikës, në kuptimin e ekonomisë, të gjitha gjërave si vend i vogël. Por nga ana tjetër unë mendoj që edhe politikat që kemi në arsim janë të tilla që e stimulojnë këtë lloj globalizmi. Për shembull, ne nuk kemi asnjë shkollë që të mos ketë dy gjuhë tuaja, një fakultative dhe një që është në kurrikul. Gjithmonë ka qenë kështu. Gjithmonë ka qenë kështu dhe do jetë kështu. Por rendja pas të regjume të mëdha, anglisht, frëngjisht, duke ignoruar dhe pjesë e tjera, është pak sa një thikë me dy presa. Qëfar do thoja? Do thoja që kjo dojnë kulture, duke rendur pas kulturave të mëdha, mua më pëlqen. Është një gjë që e kam brënda vetës edhe e kam si një lojnë pengu që ne në kohë tonë nuk i kishim të nësi. Rinja e sot në i ka pa thunë. Sepse, të themi të vërtetën, interneti, IT dhe sot me janë të tilla sa që e orientojnë në këtë rini drejt një fakti që të bëjë që është e mundur për të orientuar në këto elemente të tilla që shkojnë drejt globalizmi, drejt elementeve të fuqive të mëdha. Për shumë, unë mendoj që nuk do ketë pas 30 vitesh, pas 20 vitesh njerëz të papunë, po do ketë njerëz të papërdorshëm, ka i shpejt do e si teknologjia, arsimi, kultura, sa që çdo njeriu do t'i duhet që të marri një zanat, dy, tre, që të përshtatet që mos mbetet i papunë. Po, sepse për hir të vërtetës edhe inteligjenca artificiale që po futet në Po, funksionim presin të shumë shumë, presin profesioneve, shumë, po presin shumë. riskon reduktimin e shumë Është profesioneve. vërtet, prandaj thirrja ime për rinin është që të jemi të kulturuar në shumë e Po, shumë të kenë fusha, gjithmonë një as në të në kemi shumë mëngë, të kenë shkëmbim, sa më shumë po, formime. të kemi një as në mëngë që të fushërbej pastaj për jetën e Andon, un kam dhe një pyetje tjetër në fakt për gjuhën standarde. Mendon që ka ardhur koha për ta rishikuar pak gjuhën standarde, sepse duket sikur limiton edhe prurjet edhe letërsinë në tërësi. Gjithë, le të themi, nivelin kulturor edhe mbarkombëtar të letërsisë. Mendon që ka ardhur koha të rishikohet gjuha standarde? Moza, e di qëfar më shkotë në në përmë, më përmjetë se pyetjes të vëjë shumë të pokëndë shumë interesante. Ajo që të mendoja është e para që duhet të kemi mirësim brënda njëri tjetrit, brënda krajinave, brënda standardizimit të kësaj gjuhe, për faktuar pasaj këtë hapura. Do të sjell një fakt që e di në kuptimin e disa miqve që kanë në rrethin tim shoqëror, që i është tenur një harë tani për të bërë një fjallor enciklopedik për mbarë kumbit. Pra, do bëhet një fjallor i gjuhës shqipe, fjallor enciklopedik, është hedhur hapat edhe Akademia jonë e Shkencave ka marrë përsi për të gjithë, po u dheqë akademikët tanë të Kosovës, të Maqedonisë, të Maqedonisë, janë ngjitur këtë gjithë, edhe po bën një draft që të shtrojnë piketat për një fjallor enciklopedik mbarë kombëtar. E dini sa probleme të tilla xhelozira është kë? Pa fund.
dje që i pengon në punën e tyre krijuese si akademik. Dhe kur ndodh në botën e akademizmit dhe kur ndodh në botën e kulturës së gjuhës një gjë e tillë, kjo pastaj është pak sa e vështirë dhe unë prandaj i bëj thirrje ndërgjegjes së njerëzve dhe mirësisë së tyre për të hedhur shtrate të tilla të përbashkëta, si edhe për kulturën e gjuhës. Unë nuk jam në atë ndarjen toske dhe gegë, veri dhe jugë të gjuhës. Unë për shembull të tregoj një gjë pa u bëri bezdisur, po kohë që krezi për shembull në përbordet, kohë që krezi për bordë paskajore edhe në shkrimet e tij toske ishte, edhe në Amerikë në gazetën e tij për bordë paskajore në gegërishtes me shumë qejf. Edhe e kam fjalën që do të them nuk kam se ne ti kemi të ndara gjëra. Ato gjëra që janë të bukura për gjuhën leti kemi të përbashkëta dhe të ketë një marrëveshje në kuptimin e mirësisë që akademizmi të bëjë një përbashkim të gjithë gjuhës. Është e nevojshme, është koha për ta bërë. Le të shpresojmë dhe të urojmë që Akademia e Shkencave ta vërë sa më shpejt në funksionim, pavarësisht gjithë barrierave të mundshme që ata hasin, në këtë konfliktualitetin GEK-TOSK të mund të kemi një rishikim, po themi, të gjuhës standarde shqipe. Kjo tregon një evoluim, por mua më duket sikur është një gjasë e mirë dhe është një augur shumë i mirë kjo që sapo juve shpallët që Akademia e Shkencave e ka ndër mend për ta rishikuar. Në anë dhe janë hedhur piketat për të bërë një fjalor barkumtar në kuptimin e fjalorën se gradimi barkumtar. Po, për shumë një rast, njëri nga këta, mi që të tëmë, prej kosh në shtypë ka edhur idejene që ka ardhur koha për standardizimin e gjuhës që ne të mos kemi më dyrt bashkëtinglore bashkë, L, Sh. Por si që ka gjithë bota, ajo mund të lezojt L, por të shkruhet vetëm me një L. Dhe ai sjell argumente shkencore, të fuqishme që ka ardhur një moment i tillë që ne këtë gjë do ta bëjmë. Por ka një lloj konservatorizmi të një lloj burri që nuk e çan dot. Është një gjë fare e thjeshtë që unë e besoj se bëhet edhe nuk është një çelëti më. Por ja që tradita dhe këto janë barriera të tilla që nuk e lejojnë sot për sot që edhe standardizimi i gjuhës të ketë të tilla të tilla hapësira sa që të filloj edhe të përfundoj me sukses. In fakt, e vështirë duket, por shpresojmë dhe urojmë që gjasa të marim për mirë edhe të konsolidohet pse jo dhe të rishikohet diçka që duket si e vjetruar tashmë, një rishikimi standardizimi të gjuhës shqipe, e cila do të cilte edhe lehtësime të tjera. Unë dua t'i kthehem edhe një herë veprës suaj mbi Kost Çekrezin. Ju thatë që keni bërë studime pafund për të. Dhe çfarë ju ka ngacmuar për t'u marrë në mënyrë tipike me këtë personalitet? Më vjen mirë që këtë pyetje më le për në fund, po jo për nga rëndësia. Jo, absolutisht jo. Ne nuk do ta mbyllim me këtë, po unë dua ta mbyll me shpalosjen e muzës tënde më të re. Do ta mbyllim me dy poezi dhe me pak melodi. Atëre, me Kost Çekrezin unë e kam bashkëfshatar, pra ishtë nga ziqishti, kundër dhe unë. Dhe në kohën e parë, emri i tij nuk përmendej, sepse ishte i anatemuar nga sistemi. Por, më vonë, në ato fjalë që dëgjoheshin në fshat Fsheurazin, i mëgjyshe kishte mushatarë dhe kishte jetuar vetë në Amerikë, në ato pak gjera që lezoheshin dhe thueshin në më reshta, kur kam lezuar në 2011 pasaj librin e Ilir Ekonomit, ta i Konica në Washington, Ilir gjatë punës që bënde për librin e Konicës, i dilte në shdo hapë që kresi. Sepse Çekrezi për dijen e dëgjuesve tanë, është një ndër katër shqiptarë të Amerikës më i kulturuar, më i shkolluar dhe që i ka dhënë tonin jetës së emigrantëve në Amerikë. Pas Konicës, Nolit dhe Krisodakos, Kost Çekrezi ishte i katërti që kishte studiuar në Harvard. Për këta ishin deri në 1918 katër shqiptarë që ishin shkolluar në Harvard. Dhe sigurisht ai kishte miqësira me të katër, por kishte edhe polemika si që ndodhë me gjithë shqiptarët, emigrantë, apo edhe ata këtu që për një pleshtë, si që themi në nga koqa, e djegim një organin. Edhe që krezi një është i kësaj kategorie, në pran, një njeri erudit, i arzakonshëm, një punëtor, i arzakonshëm,
sa që ndoli në fjalimin e ti kur ndroj jetën, ka përmëndur dhe ka thënë që sot ndroj jetë një nga punëtorët më të mëdhej të rilindjes tonë, këtë që kresi. Vdi që nga arfer në Amerikë, por të mbyllë me dy fjalë, ishte një personalitet që mua më joshë, më ngasmuje dhe pasaj për 5 vite në radhë të vinë në arkiva këtu, në Tiranë, por një ndihmë të pakosur që duhet të falenderoj edhe në fillim të parë të radhës së mojë, është gazetari dhe publicist i shquar Ilir Ekonomi, i cili më furnizoi dhe më dha një një dokument apo qindra faqe dokumentash që kishte gjetur në anglisht dhe në shqip në bibliotekën e Kongresit dhe më vuri në dispozicion në mënyrë shumë miqësore dhe pa asnjë lloj hezitimi. Kjo më ndihmoi shumë dhe pastaj kam shkruar këtë librin në monografi të Kongresit. Dhe unë të komplimentoj vërtet, sepse është monografia është gjithmonë një pasuri dhe është një pen jo e lehtë për ta lëvruar edhe për ta arrir dhe për ta konsoliduar deri në dalje në deri në pasjen e kësaj pasurie në dorë për të njohur personalitetet të tilla që lënë gjurmë edhe që është një pasuri edhe për brezat të cilat nuk e njohin, por që servirur dhe ardhur kaq bukur nga ti do të mrekullohen dhe do të krenohen në mënyrë të dyfisht, si për vetë atë që e përfaqësoni dhe e prezantoni kaq bukur, ashtu edhe për fuqinë dhe potencën e penës tënde. Kemi dhe disa mesazhe në fakt që unë dua t'i ndaja ndon. Kemi një mësuese, Bona Abazi, dhe thot: "Po ju ndjek me kujdes në këtë bisedë që ka të bëjë me arsimin dhe pajtohem me çdo fjalë të thënë nga i ftuari, pasi sot figura e mësuesit është harruar dhe zbeur shumë, pasi fëmijët sot nuk janë të interesuar për arsim. Nuk ka as autoritet dhe as respekt apo vlerësim për figurën e mësuesit. Gjithashtu më vjen keq ta them që edhe me prindërit nuk ka bashkëpunim apo kontroll ndaj fëmijëve të tyre. I kanë lënë shumë të lirë, duke i plotësuar çdo gjë dhe duke i lënë shumë të lirë fëmijët, jam dakord të përparoj teknologjia, por jo të anashkalohet libri. Më besoni, ka fëmijë që nuk din të shkruajnë as emrin e tyre në klasën e 8 apo dhe të 9, dhe kjo është për të ardhur keq. Mos flasin për gjuhën, që flasin gjysmë për gjysmë të cunguar." Kjo është e tmerrshme, ardhur konstatim nga një mësuese, ëh, nuk është një dëgjuese çfarëdo. Është një indignat e thellë në fakt dhe kemi e falenderojmë vërtet Bonën. Kalojmë te zoti Ivan Jokić. Ka shkruar në momentin, sepse unë ndoqja kur erdhi mesazhi, në momentin që ju folët për bash tingëllore të dyshe, që të shkruhen, të shkruhet një dhe të cilësohet vetëm të shkruhet vetëm një bashkëtingëllore that. Dhe të cilësohet ashtu sikur se thuhet. Për shembull, Dolia, ju ta shkruani Dolia dhe të shkruhet të lexohet Dolia. Dhe zoti Ivan thot: "Jam qartë? Jam saktë Andon?" Po, po, saktë. Ishte. Okej. Okay. Dhe zoti Ivan thot: "Dy ose më shumë bashkëtingëllore ose zanore në gjuhë të tjera janë algpritmë më të veçantë, shumë të fortë muzikor dhe duhet të ruhen sepse kanë të bëjnë me rrëfimet shtresore të trurit dhe sistemit nervor, muskular dhe të tjera. Që kanë të bëjnë me reagimet, duhet jetë, që kanë të bëjnë me reagimet shtresore të trurit dhe sistemit nervor, muskular dhe të tjera." Faleminderit për kjo që ne përmendëm dhe që përmend akademiku Aristotel Spiro, pa përmend edhe emrin e tij në studim, është fakti që ai pretendon që çdo gjë do ruhet vetëm në grafikë, do shkruhet një dhe jo dy. Kaq. Sepse ai pretendon dhe thotë që në qoftë se ne kemi 36 shkronja në të gjithë botën, nuk ka 36 shkronja. Në 28 e tjera e tjera. Kemi dhe i mesaj nga Zoti Cezar që në thot: "Faleminderit Andon që në solë kujtime dhe vlerësime për dy figura të rëndësishme të historisë dhe kulturës shqiptare, Kost Çekrezi dhe Teodor Laço. Respekt për ju Andon." Faleminderit Cezar. Unë në fakt kam një kërkes nga drejtuesi i Radio Shkëlqenit, Zoti Agim Zeka, i cili më kërkon që të bëj një telefonat. Falenderimi ndoshta nuk e di, për zotin Andon. Dhe unë do ta mirëpres, uroj që Agimi të jetë në dëgjim. Agimi mbrëma?
Alo, përshëndetje, mirë mbrëma, shkëlqësia juaj moderatore, Mimoza Hoxha Gastra. Faleminderit. Faleminderit, po shkëlqësinë sot kemi zotin Andon, që e meriton vërtet këtë titull sot. Këtë titull, por zoti Andon meriton akoma më shumë se këtë titull. Jam dakord. Dua ta përshëndes për zemërsisht, t'i uroj mirë shkëlqyerje, se vërtet unë për veten time, si një mërgjintar me zemër, me shpirt të plagosur, po ju dëgjoj me shumë kënaqësi edhe mendje. Falenderoj. Dhe kam dëgjuar fjalë për fjalë, fjali për fjali, pra të nderuarin, intelektualin, shkrimtarin e të votshëm zotërin Andon Andoni. Falenderoj. Andon Andoni ka edhe tituj të tjerë, epitete të tjera. Dhe unë kisha pasë dëshirë nëse më lejohet, t'ja bëj një pyetje. Me kënaqësi. Pa tjetër. Po e shoh që është shkrimtar, intelektual, ka i devotshëm, ka dinitet dhe është dëshmitar okular i të gjitha rrethanave. Kur ka të bëj, do më thonë si shkrimtar, do më thonë si intelektual, dhe në rrjedha tjera, politike e të tjera. Jam kurioztar të di, pyetja ime është kjo, jam kurioztar të di se unë e them me plot kuptimin e fjalës se të dyja dialektet, si gjegrishtja dhe toskërishtja, janë pasuri kombëtare. Por, jam kurioztar të di a të duket zotëri e nderuar, shkrimtar intelektual, se pak sa është anashkaluar gjegrishtja. Po, e dëgjova. Zotë Agim, përgjigja ime është e tillë, duke marrë shkas edhe nga koha e parë, nga koha në të cilën u rënjosëm këto dy dialekte dhe u krijuam në gjuhën letrare, është e njohur fakti që toskërishtja i ka rënë në qafë disi gegrishtes, që nga artimi i drejtshkrimit Shqip të 1972-shit, edhe deri më vonë pastaj të fjalori i madh i 1980-s e të tjera. Është një fakt i njohur, domethënë që për hir të politikave të mirëqes të asaj kohe, gjuha dhe letërsia në kuptimin e mirë të fjalës, kjo gjuhë letrare, i ka rënë, i ka hyrë në hak disi gërishtes. Por unë nuk jam i zotin në kuptimi për të ndarë me fikse sa i ka hyrë në hak, por kjo është një vërtet e madhe që i ka hyrë në hak. Tani, është momenti që gjuha, kultura, të kenë një lloj shtrat të përbashkët pa hatërmbetje dhe pa cënime. Këtu nuk ka vend që të heqim një dhe të shtojmë një tjetër, jo. Të dyja duhet të jenë si dy nuse të reja që i rrinë në krah njëra tjetrës me dinjitet dhe me madhështinë e kulturës dhe të bukurisë së çdo nuse e të re. Prandaj, në këtë qasje unë them se ju takon gjuhëtarve, akademikëve, shkencëtarve që të krijojnë një shtrat të tillë për marrë gjuhën tonë, ashtu si kur përmenda që ky fjalor i madh që po hedh shtrat tani me nismën e Akademisë së Shkencave në Tiranë, është një augur i mirë që me sa duket do vi edhe tek kjo pjesë e një lloj përbashkimi të dy dialekteve në një gjuhë të unifikuar letrare. Dhe e nderuar, pra shkrimtar intelektual, dhe mua më duhet ta jap një epitet tjetër, sepse dëgjova
këtë bisedë kaq të këndshme, e kaq të bukur që më duhet të japë këtë epitet si një legendë dhe ikonë e i cili vërtet na sjell në pa e realitetin e kaluar dhe realitetin e sotshëm. Dhe si që kuptova, unë gjuhën tani më nuk e keni të unisuar si që duhet të ishte e unisuar. Dua të them edhe diçka për fund. Kërkoj ndjesë që e them këto, por e kam dëgjuar me veshë të mi dhe ne mund të gjejmë në YouTube e në faqet të tjera kur ish presidenti i atërshëm, ish Shqipëris, zotëriu Bamir Topi, kishte thënë se ne duhet të apërdojmë vetëm e dialektin tosk, sepse dialekti keg është një dialekt i malokëve. Nuk duhet ta njollos, por e kam dëgjuar me veshët e mi. Edhe mundet, nuk të vrem dyshim fjalën. Por ajo që unë dua të them është që gjuha është një mekanizëm i gjallë dhe duam apo s'duam ne të dy dialektet do vinë në një shtresim të tillë që të unifikohen në një gjuhë të re letrare. Në një gjuhë të re letrare, po e përsëris. Personalitete të shumta kanë thënë të tjera gjëra mbi gegnishten, si një gjuhë fortë, si një gjuhë e cila ka përcjell dhe ka përçuar tek lexuesit vepra të mëdha. Kështu që gjasat janë që uniformizimi i këtyre dy gjuhëve do të bëjë që gjuha shqipe me një standard të ri do të bëjë një epopë të re. Kështu që le të shpresojmë për mirë zoti Agim dhe të mos e lodhim më. Dua ta jap edhe një mimoza. Po. Nuk e di, më duket se ikin. Po dua ta jap edhe një mirë njohje ty kur e dëgjova me shumë vëmendje i tha profesorit intelektual shkrimtarit, a duhet të rishikon edhe një herë dialektet apo gjuha shqipe të bën më të unisuara dhe të bën më të harmonizuara me njëra tjetrën. E kam fjalën për dialektet. E këto e dëgjova me shumë vëmendje dhe profesori dha një përgjigje shumë dinitoze. Unë ju falenderoj shumë. Faleminderit Agi. Faleminderit për ndërhyrjen e vlefshme. Shpresojmë dhe urojmë që të kemi shkuar atje ku ti dëshiroje të merrje përgjigjen, sepse i nderuari ju, i njoftuari ju, ju premtova që do të ishte i paparashikueshëm. Dhe besoj që ka shpalosur gjithë arsenalin e tij të dijes edhe në këtë fushë që është po përjeton një krizë të veçantë dhe na ka dhënë shumë shpjegime dhe qartësime, na ka hequr ca mjergulla që kishim edhe i bashkëndam ato kaq bukur dhe kaq këndshëm erdhën edhe te për dëgjuesit tan. Po vazhdoj edhe pak tutje i papar si kur do herë me par, por i dukshëm shumë në si përfaqen komtare. Falimderit Agim. Falimderit e me emision të kalshëm. Falimderit që e ndëgjim. Natën e mirë. Ja pra të dashur dëgjues, drejtuesi i Radio Shkëlzenit shprehu sigurisht vlerësimin dhe respektin për të ftuarin ton, vlerësim dhe respekti merituar, ashtu sikurse e ndjej edhe nga shkrimet tuaja, mesazhet tuaja që ju keni sjell vazhdimisht dhe dy të reja kemi nga Veronika Cfarku Buxhaku. Përshëndetje shkrimtari i afirmuar Andon Andoni, krenari për fisin e mamit dhe ziqishtin. Je tregimtar dhe studiues i papar. E falenderojmë zonjën Veronika. Dhe Bona Abazi sërish thot, e falenderojmë për të gjitha shpjegimet e mundshme që zoti Andon solli dhe shpalosi sot për ne. Zoti Ivan shkruan sërish, sinonimet, ndaj foljet, epitetet, mbi emrat në fjalorët kanë rënjët në çdo familje, sa edhe institucionet edukative, media fetare. Dialektet ishin dhe janë tregues të përmbytura, gjenociteve, vërshimeve, sa edhe sukseset ndërtimore
investicionare e të tjerë. Faleminderit zoti Ivan, me gjithë këtë mençuri që ti shpalos edhe na ilustron vazhdimisht bisedat tona. Të dashur dëgjues, siç e shikoni pak nga pak, neve arritëm të shpalosnim gjithë ato dyshimet edhe pyetjet që unë kisha ndërmend t'i bëja zotit Andon. Por tashmë do t'ju shplodh me të fundit gjë. Më vjen keq që minutazhi mbaroi, kemi arritur në përmbushjen e minutazhit prej 2 orësh së bashku dhe vërtet që të gjithë të ftuarit kanë atë pasigurinë që 2 orë, po a nuk është pak shumë për të lodhur dëgjuesit, jo për të lodhur ne veten, por për dëgjuesit do të bëhemi të lodhshëm dhe do të na sa do të na shohin dhe do të thonë, "Oh, Mimoza ka këto pyetjet e veta edhe po kalojmë tani të shohim diçka tjetër." Por jam e bindur që fizionomia e këtij emisioni sot ka marrë dimensione të tilla që gjithkush e ka gjetur veten aty, jo vetëm poetët, por edhe prindrit, fëmijët, mësuesit, pra ka pasur një gjithpërfshirje kontingjentesh të interesuarish për përgjigjet e pyetjeve bër zotit Andon. Dhe unë tani për t'i shplodhur të gjithë, Andon do t'i shplodhim dhe njërë dëgjuesit me pasionin tënë të ri që sa po shpalose. Do t'a marrësh dhe njërë kitarën. Edhe njërë për të fundit herë, unë do të bëj dy poezi dhe pastaj do t'jap fjalën tënde për shëndetse dhe me premtimin që do të vish sërish në studio. Të falem. Endeza që ririn për paqe. Tek Bazilika San Pietro për ty. Dhe shpirtin tim të shuar ndriçova me shpresën e faljes. Tri herë me kryq e përzura djalin, të kredhur në lumin e zi me pise. Shën pjetri ma tregoi rrugën time, s'ka më kat nga zjarri i dashuris. Të të falem, pak e kam në jetë, dhe të rend pas teje si i marë. Netëve të gdhihem filikat, gjersa dergjem, tretur duke qarë. Nuk e di se që dreqin ka ndryshuar, brënda vete stime që mëndurisht. Por kaq me gjelozi unë ty të dua, sa shuhem dhe tretem marzisht. Në fer të shkojnë të gjithë djajt, e në këtë jet veç ti të kesh mbetur. Për ty unë do t'indes sërish qërit, me zjarin e shpirtit tim të tretur. Sa e bukur që ishte. Dhe është dhe një e fundit, se me shumë kursim mi ka sjell poezit sot, ky i nderuar ynë. Se nuk besonte që pena e ti ishte ka që dashur për veshët e dëgjuesit. Penda e vogël, valzon bidet pan. Pende bardh, pulbardh, rjedhur nga gusha, që lartë nga qeli, dremit këtu, mbi ujrat blu. Asa e vogël, pa shpirt, pa jetë, vjen tu tjetu. Apo mos val, mos val, dhe më me shkret, pas krakavitjesh, thellë në detë, prehet diku. Ja pra të dashur dhe gjues, ky është artisti tashmë, a i që lëvron, kërkon, gjen, jep, vendos shpirtin, jo vetëm në vargje, por edhe në muzik. Sa e bukur, sa e bukur, thot Bona Abazi, por dhe ju moze dashur e solët ndjeshëm, urime. Faleminderit, faleminderit vërtet të gjithë dëgjuesve që e bën edhe më interesante dhe më të ngrohtë këtë bisedë. Dhe ishte një bisedë mes miq, një bisedë që solli shumë kërshëri, një bisedë që besoj ka ngjallur interes dhe u ka dhënë shpjegim shumë pyetjeve të dëgjuesve. Andon, si u ndjeve? Shumë bukur, faleminderit shumë, jam mirënjohës. Jam mirënjohës të gjithë juve, edhe publiku që ju ndjek.
Faleminderit që ishe sot vërtet me neve dhe është një nder dhe krenari për mua të kisha një personalitet si ju për të mi dhënë një vlerë dhe dimension të ri emisionit tim. Faleminderit, faleminderit, ju meritoni. Faleminderit. Ja pra të dashur dëgjues, ky ishte Andon Andoni që sot me ne shpalosi jo vetëm krijimtarinë e tij, por gjithë dijen dhe bukurinë shpirtërore. Një artist si Andon Andoni meritonte edhe më shumë, por dritarja jon, ora poetike është e limituar. Vetëm 2 orë kemi në dispozicion për të mos u bërë edhe të bezdisshëm për dëgjuesit, që është një orë e cila nuk na lejon ta zgjasim më shumë për te çdo impenjimi tjetër që ka secili prej jush dhe unë gjithashtu. Faleminderit Andon që ishe me ne. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Të uroj një natë të mirë. Urim edhe ju gjithë mirat paçi. Dhe çdo gjë të bukur në krimtarin tënde do të marri se jo. Dhe ju pati bekimet e Perëndis. Faleminderit. Dhe ti do ta shpalosësh sërish në dritaren time çdo të re në krimtarin tënde. Më premton për këtë. Faleminderit. Patjetër, patjetër. Faleminderit mosë. Faleminderit. Faleminderit Andon. Natën e mirë. Natën e mirë. Pra të dashur dëgjues, ishte me ne Zoti Andon Andoni. Me gjithë pasurinë shpirtërore të tij, la një gjurmë të paharrueshme në këtë emision dhe në emisionin e ardhshëm, bëj thirrje dhe apel të gjithë poetëve, të cilët dëshirojnë të bëhen pjesë e këtij emisioni, të shkruajnë në inbox ose tek Zoti Agim Zeka ose në inboxin tim apo në inboxin e Radio Shkëlzenit. Kam dhe një mesazh të fundit nga Veronika Cfurku Buxhaku. Cfarku Buxhaku, më kënaqe moza me drejtimin dhe recitimin me intervistat e personaliteteve të letërsisë. Suksese dhe natën e mirë. Faleminderit Veronika, faleminderit të gjithë dëgjuesve. Sinqerisht, pa vëmendjen tuaj, pa prezencën tuaj, pa besimin tuaj, unë nuk do të kisha dalë kësaj interviste që vërtet për mua përbënte një emocion më vete. Të gjendesh përpara personaliteteve kërkon edhe një lloj serioziteti dhe motivimi gjithashtu. Faleminderit të gjithëve dhe ju uroj natën e mirë. Deri ditën e mërkurë, ju uroj një vazhdim të këndshëm të javës. Miru pafshim.